Mirëmëngjesi. Besoj që mundemi me fillu. Para së gjitha dëshiroj të prezantohem që unë Bashkimi Bishi jam drejtori ekzekutiv I organizatës jo qeveritare Advancing Together, partner I zyrës UNHCR-s misionit në Kosovë. Dua të shpreh falënderimet e mia për kohën që keni marrë edhe mundin që keni marrë në kohë të borës, se mbram kemi pas borë, për me arë me në nderu me prezencën e juaj, I nderoj avokati I popullit në 𝒂𝒂𝒂, I nderoj zëvendës ministër Gazmen Saljević, I nderuari Erol, zonja dhe zotri, gjithë prezent. Lejoni të shpreh falënderimet e mia për mundin që keni marrë, po dhe për shprehjen e vullnetit për me mësu ma tepër për çështjet që kanë të bëjnë me njerëz e zhvendosur në Kosovë dhe njerëz të kthyer. Sfidat me të cilat këto komunitete ballafaqohen janë larg prej ideales edhe larg prej së dëshiruar. Ne sot gjatë ditës kemi me pas mundësinë edhe rastin me mësu ma tepër për këto sfida. Kemi me pas rastin për me lexu ose për me u njoftu ma tepër me detajet e publikimit që kemi bërë ishtazi mbi këto sfida, por edhe do të tentojmë, do të bëjmë ma të mirën që është e mundun me kyç sa ma shumë njerëz të cilit drejt pas drejti do të kenë mundësinë të adresojnë pyetjet e veta, gjithsesi komentet e veta lidhur me këto sfida. Uroj që gjatë ditës, përveç raportit, do të kemi mundësi me nxirr përmes diskutimit edhe debatit të frytshëm, për me nxirr edhe konkluzat të këtij takimit, që do të mund të shërbenin qeverisë Kosovës dhe organizatave cilat e kanë për mandat adresimin e çështjeve që janë sfiduese për këto komunitete, të kthyer dhe të zhvendosura. Unë do të tentoj të jem sa më I shkurt, për arsye se ndoshta jemi pak me vonesë, do të ftoja regjin që të na lidh me video zonjën Ulrika Richardson, e cila për fat keq nuk ka pas mundësi për me qenë prezent gjatë këtij takimit për arsye objektive, kështu që regjia urdhëron. Physically, and also to greet all the participants and particularly the panelists, the minister, my dear colleague Errol from UNHCR, Anna from IOM, as well as, of course, the Executive Director of Advancing Together. I would also like to thank exactly Advancing Together for holding this conversation this morning. It is very relevant, the topic of how do we protect and how we do better to provide for decent and dignified conditions for people who are on the move. Of course, we know that the world has never seen as many people on the move as we have now, today, with many crises happening at the same time, crisis in terms of the pandemic, climate crisis, but also, of course, the very recent crisis in Afghanistan, for example, that pushed so many people to flee and to seek homes or protection in neighboring countries, but also more further away, such as here in Kosovo, for example. So when we talk about people on the move, very often we think about migrants, we think about refugees, but there are also IDPs, internally displaced people, and there are just normally displaced people. There are returnees, like here in Kosovo.
And in that context, it's very important when you have, for example, situations of IDPs or returnees, that we provide for durable and sustainable conditions for people to have a life in dignity, have access to education, have access to health care, but also access to employment. This, of course, also includes having access to dignified housing and being welcomed by the communities, being welcomed by their neighbors, and be able to lead lives free of fear, but also lives which are rich in terms of progress and in terms of a fulfilling life where you don't need to be afraid for your children's safety or for your own safety. There are lots of progresses in this area. Kosovo has come a long way in terms of not only catering for refugees, but also having better conditions in terms of receiving and managing migrants and different sizes of migrant flows. There is still some way to go in terms of providing for durable solutions for returnees. And that means, as I mentioned, not only access to a decent and dignified housing, but also access to education and healthcare, as well as employment. And I'd really welcome this conversation today to not only make an assessment of where is Kosovo today in this space, but also what else can be done, what more can be done to ensure that people who decide to come back to Kosovo, or those that are already residing here, have the opportunity to live a life in dignity as the rest of communities here in Kosovo. So again, my warmest appreciation for the opportunity to discuss this today. Also my regrets of not being able to be with you in person, but I am following this conversation very closely, and I also know that my colleagues Errol from UNHCR and Anna from IOM is with you today to take this conversation into a set of actionable recommendations that can be taken up and implemented in the future. Thank you so much again, and I wish everyone a very rich and productive conversation and discussion today. Faleminderit shumë. Para se të vazhdojmë, dëshiroj ndoshta pak me vonesë me ju përcjell disa detaje teknike që ka të bëjnë me përkthimin. Kanalin 1 kemi shqip, kanalin 2 e kemi anglisht, kurse kanalin 3 kemi për gjuhën serbe. Vazhdimsi e di se në bashkëpunim me regjin që është të përcjell këtë eveniment, përveç platformës Zoom, kemi edhe Facebook live streaming, përmes cilit opinioni publik mundën me përcjell këtë eveniment. Mes aq sa jo mundën ndjeni, një informat ju ka lëshu njerëzve që përcjellin në mënyrë hibride këtë takim për mbi rregullat e përcjelljes takimit, përsa i përket përkthimit, përsa i përket kërkesës për komente apo për fjalë. Po ashtu, mlenit ju them që Advancing Together ka përgatitur edhe një platformë tjetër hibride, përmes cilës gjithë ata që përcjellin këtë eveniment e nuk mundën me qenë prezent për shkak të kufizimeve të institutit, mundën me adresu pyetjet e veta për gjatë ecënisë takimit. Pa dashur me humb kohën, do ftoja Driton Bakraqin, i cili është menaxher i programit UNHCR-s, me na prezentu ose me boni prerjet pasqyrës progresit dhe sfidave raportit cilit sapo është bërë publik. Detajet e këtij raporti mundën me gjetë ndosjet që i kemi përcjellë te ju, kështu që do ftoja Dritonin për me vazhdu. Të faleminderit, Zotri Bashkim. Dear Mr. Arduç, Chief of Mission of UNHCR, i nderuar Zotri Qelaj, avokat i popullit të Kosovës, poštovani gospodin Saljević, zamjenik ministra za zajednice i povratak, dear Ms. Rostovska, Head of IOM Mission, i nderuari Zotri Trim, përfaqësuesi i Ministrisë së Pushtetit Lokal dhe Administrimit Lokal.
të nderuar pjesëmarrës, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare dhe vendore nga niveli qendror dhe lokal, të nderuar pjesëmarrës, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare dhe personave të zhvendosur dhe përfaqësues të personave të zhvendosur brenda vendit. E drejta e personave të zhvendosur për të kthyer në shtëpitë e tyre në siguri dhe dinjitet, si dhe për të rikuperuar pronat dhe pasuritë e tyre, është e mishëruar në kornizën ligjore të Kosovës, ashtu edhe në instrumentet ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit të cilat janë të zbatueshme në Kosovë. Këto të drejta janë të lidhura ngushtë me 3 drejta themelore të njerëzit: lëvizja e lirë, gëzimi i qetë i pasurisë dhe respektimi i jetës private dhe familjare. Institucionet kanë për detyrim të krijojnë kushtet dhe të ofrojnë mjetet e nevojshme për të mundësuar kushtet për kthimin e personave të zhvendosur në shtëpitë e tyre në mënyrë të sigurt dhe dinjitose, që të marrin pjesë plotësisht në planifikimin dhe menaxhimin e kthimit dhe reintegrimit të tyre, dhe të marrin pjesë në mënyrë të barabartë në çështjet publike dhe të kanë qasje të barabartë në shërbimet të tjera. Fatkeqësisht, numri i kthimit vullnetar për çdo vit është në ulje e sipër. Në vitin 2021 deri në fund të tetorit kemi vetëm 306 persona të cilët janë të kthyer në Kosovë, që është 16% më pak se viti paraprak. Familjet të cilët kthehen në mënyrë spontane përbëjnë vetëm 10% nga numri i përgjithshëm e familjeve të kthyer që janë të kthyer përmes projekteve të ndryshme. Në anën tjetër, kemi rreth 4800 persona të zhvendosur, të cilët kanë shprehur interesin për të kthyer nga Serbia në Kosovë, të cilëve po ashtu është bërë vlerësimi i nevojave. Ndërsa kemi një numër më të ulët të interesimit për të kthyer nga Maqedonia e Veriut, janë rreth 60 dhe 30 disa persona të cilët kanë shprehur interesin të kthehen nga Mali i Zi. Besohen se janë rreth 16.000 persona të cilët janë të zhvendosur brenda Kosovës nga të gjitha komunitetet dhe të cilët ende nuk kanë gjetur zgjedhje të qëndrueshme. Advancing Together së bashku me UNHCR-n kanë bërë vlerësimin e nevojave, të cilat që është shumë e rëndësishme për të dokumentuar nevojat e tyre. Deri më sot, ne kemi arritur që të bëjmë vlerësimin e nevojave rreth 1300 personave. 65% të këtyre familjeve kanë preferuar që të integrohen në vendin ku ata gjenden tani, kurse 35% të këtyre familjeve dëshirojnë të kthehen në vendin e tyre të origjinës. Përveç kësaj, në Kosovë, kryesisht tani në pjesën veriore, ekzistojnë ende strehimare kolektive, ku janë të strehuar rreth 139 individ. Këto familje të zhvendosura ende përballen me kushte jo adekuate të jetesës dhe mungesë të kujdesës të duhur institucionalisht për raste me nevoja të veçanta. Por duhet të theksojmë edhe zhvillimet pozitive në këtë drejtim. Bashkimi Evropian së bashku me Ministrinë për Komunitete dhe Kthim kanë bashkëfinancuar projektin për mbylljen e këtyre qendrave kolektive, i cili projekt është implementuar nga Këshilli Danes për Refugjat. Dhe si rezultat i kësaj janë mbyllur qendrat kolektive në Shtërps, në Brezovic, ku janë ndërtuar 5 ndërtesa rezidenciale me 110 njësi banimi, dhe ku janë strehuar rreth 140 persona të brashëm të zhvendosur sërb. Po ashtu, përmes kësaj lloj iniciativash janë renovuar banesat në qendrën kolektive në Bergen në Graçanic. Në ndërkohë, si pjesë e kësaj iniciative të Bashkimit Evropian, Ministrisë për Komunitete dhe Kthim dhe Këshillit Danes për Refugjat janë duke ndërmarrë iniciativa për mbylljen e qendrave kolektive në Leposavić dhe në Zveçan. Një ndër projektet kryesore të asistencës për zgjidhje të qëndrueshme këtë vit ka qenë kthimi dhe reintegrimi faza 5, apo është e quajtur projekti RRK5, i cili është bashkëfinancuar nga Ministria për Komunitete dhe Kthim dhe Bashkimi Evropian dhe është implementuar nga IOM-i.
i cili projekt është në përfundim e sipër. Projektet lehtësuese vazhdojnë të kenë në shënjesër vetëm një numër të saktuar komunash të përzgjedhura, kështu që ndihma për kthim në komuna tjera është lënë anash. Ka raste të cilat janë miratuar nga Komisioni Qendror Shërtues që nga viti 2011 dhe ende nuk janë financuar. Mekanizmat që kanë të bëjnë me kthimin në nivelin lokal nuk janë duke ndjekur siç duhet politikat e kthimit. Antarët e komisioneve komunale për kthim kryesisht janë jo aktiv në shërtimin e procesit të aplikimit dhe varet kryesisht nga rekomandimet e shefave të zyreve komunale për komunitetet dhe kthim. 3 komuna në pjesën veriore të Mitrovicës, Mitrovica Veriore, Zubin Potoku dhe Leposaviqi ende nuk e kanë krijuar komisionet komunale për kthim. Është vërejtur se zyret komunale për komunitetet dhe kthim kanë ndikim shumë të ulët në procesin e vendimarrjes në politikat komunale. Mbase, sipas vlerësimit tonë, vetëm 10 komuna nga gjithsej 38 sa janë marrin pjesë në takimet e drejtorave komunal të cilët i organizon kryetari i komunës. Një shqetësim tjetër është financimi i projekteve për komunitetet përmes buxhetit të zyreve komunale për komunitetet dhe kthim, pasi vetëm 8 prej tyre kanë linja buxhetore për subvencione, ndërsa vetëm 5 prej tyre kanë linja buxhetore për projekte kapitale. Shumica e komunave e argumentojnë se projektet të cilët kanë të bëjnë me komunitete kanalizohen përmes drejtorive tjera komunale përkatëse. Sipas rregullorës për kthimin dhe personave të brendshëm të zhvendosur, zyrat komunale për komunitete dhe kthim janë të detyruara që të hartojnë planet e veprimit komunal për kthim dhe zgjedhje të qëndrueshme. Fatkeqësisht, vetëm 5 komunat kanë në fuqi këto plane komunale të veprimit, kurse 13 komuna janë në fazën e drejtimit. Planet e miratura komunale janë të pabuxhetuara. I mungon një qasje proaktive në mbledhjen e fondeve nga donatorët në mënyrë që të promovojnë interesat e përbashkëta të këtyre dhe komunitetit pritës. Ministria për komunitetet dhe kthim është në proces të krijimit të sistemit të menaxhimit të dhënave, ndërsa Komisioni Qendror për Ankesa ende nuk është themeluar nga Qeveria e Kosovës, i cili është një organ mjaft i rëndësishëm për të shërtuar ankesat e të këtyre dhe personave të zhvendosur brenda vendit. Ministria për komunitetet dhe kthim është në proces të finalizimit të strategjisë së re për mbrojtjen dhe promovimin e drejtave të komuniteteve dhe pjesëtarëve të saj. Për sa i përket zhvillimeve legjislative në vitin 2021, me interes për çështjen e procesit të kthimit, Qeveria e Kosovës ka dorëzuar në Kuvendin e Kosovës projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Agjencinë Kosovare të verifikimit të krahasimit dhe verifikimit të pronës dhe atë për ndihmë juridike falas. Ministria e Planifikimit Hapësinor pret ndryshimin e ligjit për banim social pas kryerjes së studimit të fizibilitetit nga Banka Botërore dhe UN Habitat. Gjithashtu, Ministria e Pushtetit Lokal ka iniciuar ndryshimin e projekt ligjit për veçqeverisje lokale, përmes të cilët Advancing Together ka theksuar nevojën e fuqizimit të rolit të zyrës komunale për komunitetet dhe kthim, për sa i përket vendimarrjes në nivelin lokal dhe përfshirjes së planeve të tyre në buxhetet e planifikuara të komunës. Qeveria e Kosovës po ashtu ka miratuar strategjinë për sundimin e ligjit, ku ndër prioritetet kryesore janë mbrojtja dhe promovimi i drejtave të njerëzit dhe përmirësimi i efikasitetit të organeve të drejtësisë. Rishtazi, Qeveria e Kosovës ka miratuar edhe programin dhe planin e veprimit për mbrojtjen dhe promovimin e drejtave të njerëzit, ku janë parapar veprime të caktuara në lidhje me procesin e kthimit. Të kthyerit që nuk kanë tokë, kryesisht nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian, vazhdojnë të përbëjnë grupin më të cënueshëm të kthyrëve, për shkak se komunat ballafaqohen me posedim të kufizuar të tokës dhe përballen me sfida legjislative në ndarjen e tokës komunale.
për raste individuale. Sipas vlerësimeve tona, janë rreth 90 familje të kthyer të zhvendosura pa tokë, kryesisht nga komuniteti rom, ashkalie dhe egjiptian. Po ashtu duhet të theksojmë se janë rreth 40 familje të kthyer nga Maqedonia e Veriut, të cilët vazhdojnë të përballen me sfidat e reintegrimit dhe zgjidhjes së qëndrueshme. Këto familje të kthyer banojnë në akomodime private dhe për shkak të kushteve të tyre socio-ekonomike të këqija, ata nuk janë në gjendje të mbulojnë kostot e qiras dhe shërbimeve komunale. Prandaj janë në presion të vazhdueshëm të dëbimit nga pronarët e këtyre shtëpive. Duhet të theksoj se janë po ashtu edhe familje shqiptare në pjesën të cilët jetojnë në pjesën njëgore të Mitrovicës, të cilët po ashtu jetojnë me qira apo të afërm të tyre. Sipas vlerësimeve tona janë rreth 90 familje të cilët ne kemi bërë vlerësimin e nevojave të tyre. Dhe po ashtu pronat e tyre janë të uzurpuara në pjesën Mitrovicës veriore dhe janë në procedim të lirimit nga institucioni kosovar për krahasim dhe verifikim të pronës. Po ashtu janë më shumë se 100 familje të zhvendosura serbe që jetojnë me qira ose tek të afërmit të tyre, të cilët ende nuk kanë gjetur zgjidhje të qëndrueshme për strehim për shkak të mungesave të fondeve për ndërtimin e shtëpive. Sipas rregullores për kthim, personat e zhvendosur brenda vendit mund të përfitojnë edhe nga qiraja, si masë e përkohshme e strehimit. Sipas vlerësimeve tona deri më sot, vetëm komuna e Gjakovës ka ofruar këtë mundësi, duke ofruar një mundësi të tillë një familje egjiptiane. Kemi vërejtur që komunat kanë buxhet të kufizuar ose nuk kanë fare buxhet për të mbuluar skemën e qiras. Uzurpimi ilegal i pronës, përfshirë uzurpimin e sërishëm të pronave të liruara, mbetet një nga sfidat më të mëdha për komunitetin serb të kthyrëve. Uzurpimi tokës bujqësore në shumicën e rasteve është raportuar në policinë lokale të Kosovës por pa rezultate afatgjate ose mbrojtje nga sistemi i drejtësisë. Të kthyerit po përballen me vështirësi në qasjen në sistemin e drejtësisë të Kosovës, për shkak të mungesës së informacionit dhe mungesës së avokatëve dhe gjyqtarëve serb në shumicën e rajoneve, edhe pas reintegrimit të tyre në sistemin e drejtësisë të Kosovës. Procedurat e gjata gjyqësore, dështimin në njoftimin e palëve dhe cilësia dobët e përkthimit në gjuhën serbe e pengojnë komunitetin serb që lishëm të ushtrojë dhe mbrojtë të drejtat e tyre pronësore. Disa komuna kanë ndërmarrë iniciativa për të zhvilluar koncept dokumente për zgjidhje të qëndrueshme të strehimit dhe integrimit socioekonomik. Komuna e Prishtinës, Novobërdës dhe Gjilanit tash kanë miratuar dokumente të tilla, ndërsa komuna e Gjakovës është në proces të finalizimit të saj. Koncept dokumentet, përveç komponenteve të reintegrimit socioekonomik, kanë futur edhe aspektin e strehimit social, për të mbështetur të kthyrët dhe personat e zhvendosur brenda vendit që nuk kanë tokë dhe ata që nuk mund të kthehen në vendin e origjinës. Këto iniciativa duhet të mbështesen përmes aktivitete për mbledhjeve fondeve dhe përfshirjes në buxhete komunale dhe ato të Ministrisë përkatëse. Një numër i kufizuar i të kthyrëve dhe persona brendshëm të zhvendosur vazhdojnë të përballen me sfida dhe pengesa gjatë procesit të marrjeve të dokumenteve të gjendjes civile. Fëmijët që lindin jashtë institucioneve dhe të cilëve u mungon dokumentacioni prindërve kanë vështirësi për të fituar identitetin ligjor dhe të gëzojnë qasje në të drejtat të shërbimet. Ka raste tjera kur familjet nuk kanë qasje ndaj të drejtave dhe shërbimeve, pasi bashkëshortet e tyre kanë probleme për të siguruar lejen e qëndrimit dhe për të nisur procedurat e naturalizimit përmes martesës. Të kthyrët e moshuar dhe personat me nevoja të veçanta ballafaqohen me pengesa në fillimin e procedurave për aplikimin për pensionin bazë dhe atë invalidor, për shkak të mungesës së dokumentacionit personal, mungesës së vërtetimit të vendbanimit, për shkak të lëvizjes së tyre të shpesh qiras jo formale, dhe mungesë njohurish për institucionet publike dhe për rregullimin e dokumentacionit të nevojshëm për procedurën e aplikimit. Po ashtu kemi vërejtur se të kthyrët kanë një njohuri të kufizuar në lidhje me sistemin e drejtësisë të Kosovës.
Zyrës Komunale për Drejtave të Njerëzit, Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas dhe rolin e avokatit të popullit. Organizata jon ka vite tani që organizon Tryeza dhe takime me të kthyerit për të njoftuar për rolin dhe përgjegjësinë e këtyre institucioneve dhe që të qasen dhe të përfitojnë nga ndihma e tyre. Të kthyerit dhe personat të zhvendosur brenda vendit kanë qasje në shërbimet shëndetësore në Kosovë dhe ato të administruara nga Serbia. Situata e pandemisë përkësoi dhe shfaqi sfidat që ekzistonin më herët. Për shkak të paraqitjes së rasteve të COVID-19, shërbimet shëndetësore të natyrës jo emergjente në institucione shëndetësore dhe sekondare dhe terciare u pezulluan përkohësisht, konkretisht në muajt maj, prill dhe po ashtu në muajin gusht të vitit 2021. Pasi qëllimi i sistemit shëndetësor ishte i fokusuar në parandalimin dhe trajtimin e pacientëve të infektuara me COVID-19. Prandaj, qytetarët me probleme tjera shëndetësore dhe me sëmundje kronike nuk kanë marrur shërbimet e nevojshme shëndetësore të garantuara me ligj. Një shqetësim tjetër që kemi vërejtur është se fëmijët nuk janë imunizuar në mënyrë të rregullt, pasi sistemi shëndetësor ishte i mbigarkuar. Advancing Together ka identifikuar rreth 40 fëmijë nga komuniteti rom, ashkalie dhe egjiptian, të cilët nuk janë imunizuar dhe ne jemi përpjekur që me qendrat e mikësisë familjare të adresojnë këtë çështje. Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Pushtetit Lokal ka dërguar ekipe bobine në vetbanime kryesisht të komunitetit rom, ashkalie egjiptian për të imunizuar kundër COVID-19. Janë rreth 1700 individ të cilët janë imunizuar. Por kemi pasur raste lokacionet të caktuara të cilët kanë refuzuar të vaksinohen për shkak të frikës nga efektet anësore dhe keq informimit në rrjetet sociale. Në fillim, edukimi digital ishte një pengesë për të hyrë në platformën e vaksinimit kundër COVID-19, pasi shumica për tyre nuk kanë qasje në internet, pajisje elektronike ose kishin aftësi të ulët digjitale. Përveç kësaj, hezitimi ndaj vaksinës ishte një shqetësim i këtyre komuniteteve, për shkak të informacionit të rrem, teorive konspirative të përhapura në media sociale. Në anën tjetër, institucionet e shëndetësisë të Serbisë kanë organizuar transport të organizuar me autobus për të kthyerit serb dhe personat e zhvendosur brenda vendit në Serbi. Megjithatë, ka raste kur të kthyerit e moshuar serb që banojnë në banesa sociale në shtëpse për shkak të moshës dhe gjendjes së tyre shëndetësore nuk ka mundur të përballojnë udhëtimin për në Serbi dhe kështu që mbeten të pavaksinuar. Masat kufizuese dhe ndikimi i pandemisë në situatën socio-ekonomike dhe pasiguria e përgjithshme për të ardhmen qua në rritje të niveleve të problemit të shëndetit mendor dhe dhunë në familje. Janë rreth 20 të kthyer që kanë marrë trajtim psikosocial për shkak të problemeve të lidhura me COVID-19. Ekziston një trend në rritje i keqpërdorimit të narkotikëve nga të kthyerit, veçanërisht në vendbanime të mëdha. Keqpërdorimi lidhet me mungesën e aktiviteteve sociale dhe kushteve të këqija të jetesës. Ky fenomen po shkakton dhunë në familje, përleshje fizike dhe çfarë është më shqetësuese ka edhe tentativa për vetvrasje. Pjesëtarët e komunitetit rom, ashkalie dhe egjiptian vazhdojnë të përballen me vështirësi për të mbuluar shpenzimet e banave, për shkak të gjendjes së tyre të rëndë ekonomike. Të kthyerit serb kanë sigurim shëndetësor nga Serbia. Ligji për sigurimet shëndetësore ende nuk zbatohet edhe pas 7 viteve që nga meratimi i tij fillestar. Shkalla e papunësisë në mesin e familjeve të kthyer mbetet shumë e lartë. Mungesa e arsimimit dhe aftësive profesionale i përjashton të kthyerit nga angazhimi në një pozicionim të rregullt dhe të denj. Të kthyerve u mungon aftësitë dhe nuk kanë interes për të ndjekur trajnime profesionale, nëse nuk paguhen apo mbolohen shpenzimet e transportit, gjë që lidhet me nivelin e ulët të dërgjësimit për ndësinë e punësimit të rregullt. Ata ballafaqohen me sfida për të përqasur granteve online për shkak të mungesës së njohurive për përdorimin e teknologjisë, mungesës së njohurive për hartimin e projekt propozimeve
për të aplikuar përtirit që bën qeveria apo organizatat jo qeveritare. Frika nga humbja përfitimit të ndihmeve sociale nëse punësohen në mënyrë të rregullt dhe preferenca për të lidhur një kontratë jo formale për të njëjtën arsye është edhe një tjetër faktor që ndikon në vendimin e tyre për të aplikuar për punësim të rregullt. Një numër i serbëve të kthyer janë të angazhuar në aktivitete bujqësore dhe shumica prodhojnë për konsum vetjak. Të kthyer serb kryesisht i shesin prodhimet e tyre në zonat e banuara me serbe për shkak se i mungon lidhja tregtare me tregtarët vendor. Në zona serbe, fëmijët ndjekin arsimimin sipas plan programit arsimor serb. Megjithatë, fëmijët serb të kthyer nga zonat rurale duhet të udhtojnë në distanca të gjata deri në shkollën e tyre të afërt. Gjithashtu, në disa nga këto shkolla aplikohen 3 ndrime për shkak të mungesës së ambienteve arsimore dhe mbi popullimit të fëmijëve. Shësime të tjera lidhen me mungesën e jetës sociale dhe aktivitete rekreative në vendet e kthimit. Shumë prej të kthyrëve vullnetarë nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian përballen me sfida, përfshirë ato që lidhen me të drejtën për arsimim. Pas një periudhe të gjatë të jetesës së të zhvendosur, shpesh në kushte të palakmueshme, të kthyrit shpesh e kanë të vështirë procesin e kthimit dhe reintegrimit. Niveli i ulët i arsimimit dhe analfabetizmit vërejnë tek romët, ashkalin dhe egjiptianët. Zhvillimi i hershëm në fëmijëri gjithashtu mbetet një sfidë e veçantë. Kopshtet publike janë të vendosura kryesisht në qytete të cilët janë shumë larg vendit të kthimit. Faktor tjetër kryesor për mosdërgimin e fëmijëve të tyre në qerdhe është varfëria dhe mungesa e vetëdijsimit për përfitimet e arsimit parashkollor, ndaj ata vendosen të kujdesen vetë për fëmijët e tyre. Prindërit pohojnë se për shkak të kushteve të këqija ekonomike për sigurimin e veshjes së duhur, materialeve shkollore dhe shpenzimeve të transportit, fëmijët nuk i ndjekën rregullisht procesin e arsimor. Kemi raste të braktisjes dhe po ashtu raste të cilat nuk e vazhdojnë mësimin në bazë të rregullt. Po ashtu kemi raste të cilat nuk vazhdojnë shkollimin për shkak të mungesës së dokumentacionit. Kemi raste të ngacmimeve të fëmijëve brenda dhe jashtë ambienteve të shkollës, duke ndikuar kështu në mentalitetin e fëmijës për të vazhduar edukimin e rregullt. Gjatë kohës së pandemisë, kemi pasur një numër të nxënësve të cilët nuk kanë pasur në çastin e mësim në distancë, për shkak se nuk kishin mundësi në çastin e internet apo pajisje elektronike. Sistemi i mbrojtjes së fëmijëve mbetet i fragmentuar, si në nivelin qendror, ashtu edhe atë lokal. Familjet që përballen me varfërinë dhe papunësinë, thjesht nuk kanë interes të njoftohen mbi drejtat e fëmijëve. Fëmijët shfrytëzohen si lëmosh kërkues, grumbullimin e lëndeve të para për të krijuar të ardhur për familjen, kështu që detyrohen të ndërpresin arsimimin ose mos të ndjekin rregullisht arsimin. Sipas informatave tona, janë rreth 60 fëmijë të komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian të kthyrëve të cilët janë të përfshirë në forma të ndryshme të punës. Edhe pse në rënje, martesat e hershme janë të zakonshme dhe vazhdojnë të praktikohen në këto komunitete. Mekanizmat për mbrojtjen e fëmijëve nuk funksionojnë siç duhet dhe nuk ka linja koordinimi ndërmjet prindërve, shkollave dhe qendrës për punë sociale për të parandaluar këtë fenomen. Në vitin 2021 janë regjistruar rreth 30 incidente të cilët kanë përfshirë komunitetin e kthyer dhe personat të brendshëm të zhvendosur. Të kthyer serb vazhdojnë të jenë 𝒐𝒔𝒐, i gjuajtjes me gur, dëmtimeve pronësore dhe frikësimeve, duke krijuar kështu perceptim negativ për situatën e sigurisë dhe të kenë ndikim në procesin e pajtimit. Të kthyerit serb thonë se shumica e rasteve mbesin të pazgjidhura dhe nuk kanë përgjigje të rregullta nga policia për statusin e rastit. Në të gjitha komunat e Kosovës janë të themeluar këshillat komunal për sigurinë e komuniteteve të cilët e adresojnë këto probleme. Ka ende një numër zonash në Kosovë ku komuniteti pritës heziton të mbështesë procesin e kthimit të personave zhvendosur serb. Gjithashtu, në vendet ekzistuese të kthimit, niveli i bashkëtesës paqësore nuk është në nivelin e kënaqshëm, pasi mungojnë iniciativat e përbashkëta për përmirësimin e kushteve të tyre socio-ekonomike. Por duhet të theksojmë se në komunën e Klinës, Krusheve Madhe dhe Istok, Gjyrakoc, ka pasur aktivitete për ndërtimin e besimit ndërmjet komunitetit pranues dhe atij të kthyer, që quan në zhvillimin e projekteve në bazë në komunitet si dhe në procesin e pajtimit.
Për shkak të situatës politike dhe të sigurisë në pjesën veriore, personat e zhvendosur brenda vendit të komunitetit shqiptar kanë perspektivë të kufizuar për të kthyer në vendin e origjinës. Të gjitha familjet e këtyre kanë qasje në shërbimet komunale në vendin e kthimit, por të kthyret nuk janë në dieni mbi mekanizmat dhe procedurat ankimore në rast të diskriminimit të ofrimit në shërbime publike. Në disa zona, këta ballafaqohen me problemet e kanalizimit dhe probleme me ujë. Përgjithsisht, shqetësimet kryesore për të kthyret kanë të bëjnë me strehimin, regjistrimin civil, arsimimin dhe perspektivën e paqëndrueshme socioekonomike. Reintegrimi efektiv si dhe kthimi vullnetar në mënyrë të qëndrueshme kërkon bashkëpunim dhe koordinim të ngushtë të institucioneve përkatëse me aktorët kryesor të specializuar në projekte zhvillimore, ndihmë ligjore dhe humanitare. Për të arritur këtë, duhet të ketë një qasje gjithëpërfshirëse drejt kthimit të qëndrueshëm dhe integrimit lokal. Shpresoj se kjo përmbledhje e të arritura dhe sfidave në procesin e kthimit dhe reintegrimit do t'ju shërbesë si mjet për të ideuar veprimet e më të tyeshme në gjetjen e zgjidhjeve dhe më të qëndrueshme. Ju faleminderit për vëmendjen. Tani drejton. Tani vjen rradha kur kemi mundësinë edhe kemi nderin kënaqësinë me pas prezent panelistë tonë. Të pas parasysh faktin që gjetën e të raportit, mbrapa këtij raportit më duhet të theksoj që qëndron një punë e dëshme dhe mundimshme të stafit Advancing Together. Të pas parasysh përvojën që kemi në monitorimin edhe punës që kemi në teren, shfrytëzoj rastin me falenderu dhe zyrat komunale për komunitetet dhe kthim, që përmes intervistimit që kanë bë zyrtarët tonë, kanë pas mundësi edhe me dhënë kontributin e vet për përpilimin e këtij raporti. Pa dash me humb kohë, do doja futemi në debat dhe diskutim. Të pas parasysh që edhe kohën e kemi gjithë kufizuar, kështu që do doja që t'i drejtohem zotit Erol Arduç, shefit misionit UNHCR-s. So I will address my follow-up discussion with you in English, so you get rid of the headphones. So we invent a rule. Native speakers, we speak in your language. So Errol, based on the findings of the report, to which we thank you very much as UNHCR Chief of Mission, that you enabled us to make public this report and financially contribute to making the public. So what do you consider that are the main issues of concern that would lead us to sustainable return in Kosovo? What are the advantages and disadvantages of the process? And when it comes to sustainable return, there is always, as you know, there is a question: what does it really mean? Is it something that within the sphere of national authorities' mandate that need to deal with, or is it also an issue that depends on returnees and IDPs? How to gain additional funds from potential donors? You know very well that considering the fact that return process is more than 20 years that is going on, you had the chance to listen from the findings of the report that the UNHCR mission jointly with its partners is in the phase of developing the concept notes. What do you think, what are the means and the ways that we could attract and engage long-term partnerships in process of finding sustainable solution? Are there impediments in this process? If yes, can you highlight and elaborate a little bit more on these obstacles? How to involve more in-house community, because within these findings, the findings of the report, we realized that we piloted in a couple of municipalities that we considered that reconciliation activities with host communities considered that to be
kind of crucial in this process. So these are more or less the guiding questions that, would maybe lead us to a solution. And I give you the floor now. Can you hear me well? Working, right? Okay, well, thank you very much for, first of all, for organizing this event. Certainly necessary to talk about return and displacement. Also, especially at the end of the year. I also appreciate a lot, you know, this very comprehensive report, and I hope that we can make best use of that report. It is describing the situation from all perspectives, and it is, I find it also quite brief, so it's not a very expanded report. In that sense, it can be utilized very much also in practical terms. Very often reports are just putting in the shelf, right, and then they remain there. So I hope we can really capitalize on this report. You have put forward a number of questions. I'm not going to elaborate on all of them because I want to leave some of the elaborations also to the other panelists. Otherwise, they will be employless here. So, but certainly, I believe that the entire matter is extremely complex, right? So, in so far complex as it is, it has been in a space in a society where there are so many issues, so many challenges. When we just solely talk about return, we have also to consider that there is an outflow of people, right? There's people are leaving Kosovo, so how do you convince people to come back when there are others are leaving Kosovo? So in that regard, it is certainly very complex, and the complexity then causes the difficulty in responding to that. But the complexity also calls for a kind of a complex response, you see, and the complex response means a very, very strong coordination. And that coordination, that is, to my understanding, that needs to be strengthened. So the coordination, especially the interministerial, the coordination among the authorities, needs to be strengthened. And then the communication between the authorities and the respective ministries and I just recently learned the word activists. So the activists, the NGOs, right, the ones who are enhanced and engaged in the process, the communication between the ministries and then the activists needs to be strengthened. And then definitely also something we might have not neglected, but we might have not put sufficient attention on is the ownership of the displaced persons, of those individuals and groups who are the ones we are actually addressing. We would like them to come back. We would like them to restart a good life, either in the place they have been displaced to, or the place they should come back their natural habitual residence. So the thing is, this communication and the collaboration between these levels, the ministerial level,
the activists and the so-called, if you like, beneficiaries, that needs to be strengthened. It's a matter of systems, it's a matter of structures. We have done a lot, certainly, and the report also indicates that as well, but we can do much more. So the coordination is number one, I would see. The second is definitely the ownership of those people, also taking ownership in the process, which needs, doesn't come just naturally. It has to be also promoted in a way that these people need to be informed sufficiently, and the information sharing to those people is also at stake, needs to be improved so that people understand, reflect on, do I want to go back? If I want to go back, what kind of opportunities do I have? And chances do I have? What kind of services are available? Or I want to stay where I am because I like to stay. I got used to the place I have been displaced to, and in the meantime, over the years and even decades, I feel good here. I stay here. So this kind of, but that just needs the proper information. If I have the information, I can reflect. If I have problems with reflections and information, I need to be supported. And this support needs to come from us. So then they will take ownership and they will actively also participate in the return process. Without the ownership, without the awareness of those so-called beneficiaries, a very efficient return exercise is, to me, not really very promising. So that is definitely also important. And then there are these technical issues we need to also consider. Technical in terms of how do you actually manage, right, the return process in a way that you need to use the available technology, the available tools, such as a data management system. You need to use it. In these days, it is just sheer impossible without that. So the data management system is also something we are repeatedly asking for, and luckily and happily, I can report that it is being now progressing very fast, and I look forward to see it implemented in the first half of next year. The data management system is not just a technical tool, it also implies a lot of rights. It also protects due process, because it is a tool where you can record, you can trace, you can document, you can also bring evidence, and you can report later on the achievements or the shortcomings. So it is definitely essential in any given process with communities. All of that needs also to have a kind of a strategy. So the return strategy, which is pending and is actually delayed, needs to be in place. Why? And why without a strategy? I mean, if you get in your car and you start driving, you're not just driving somewhere, isn't it? Nowadays, you have a navigation system. You enter the address, and then you go. You have your target, you have your goal, and you drive to this address, right? But before you start ignite the engine, you have reflected, I want to go to the bakery and buy some bread. And this is a bakery, and there's the address. And the same is with the strategy. You need to have this reflection, you need to have this kind of understanding of where you would like to go,
What is the situation? What you would like to achieve? And how do you, what kind of methods you are using? What are the parameters of all this exercise you're doing? And then you start your actions. But we are moving without a strategy, so we have actually no address, we don't have an understanding where we're actually going, we're just moving on, and that's not possible. So the strategy is the fundamental requirement, the prerogative of, our actions and efforts. So that needs to be put in place as well. I might sound a bit, critical, Ashkim, but certainly we are not here, just to praise each other of the achievements. Achievements are nice, but we need to look at the issues. We need to look at what we can actually do, what we can improve in order to progress. We know the figures, we know the statistics. They are low, the numbers are going down. The power, the motivation of this entire process has been diminishing over the time. We understand that, and then with this, of course, also the reason why should we continue has been also questioned. So if you would like to bring in a bit more fresh energy, I think we need all these improvements in order to look at 2022 and then onwards, and see whether we will have then also some new projects with the RRK6 and then with the RRK6 then of course also to motivate the donors to provide the necessary funding for those families which we have then assessed who would like to come back, right, who would like to return, and which we have verified, where we have our database, we have our information system in place. So, and then all of that, and this, with this I will close, all of that does not work if there is no trust and confidence, right? And the trust and confidence, which we are always repeating, we repeat them for good reasons. It is mathematics. Without trust and confidence, it's impossible. So our emphasis and our kind of attention needs to be really, it needs to remain on trust and confidence for those people who are asking themselves, can I go back? Is it safe? Is it secure? Do I have an expectation? Is there a possibility of sustainable return? And that trust and confidence can only come from the leadership, the government, but also definitely also from the people. That we all agree as as people here in Kosovo and the leadership that we like to have these people back. We like to have the returnees back. We like to solve the displacement problem. We like to support them regardless of their ethnicity, whether they are, tall, short, or whatever features they have and beliefs they have. Regardless of all of that, that we are happy to support them and to support especially those who are of special support, in need of special support, such as people who are elderly, people with disabilities. That we promote women in their employment, in their reintegration efforts much more, and we focus on the youth. There are so many projects and so many ambitious endeavors, and as well as supporters, be it countries or the European Union, for example, that we can make best use of it, and we can try to progress faster on this issue, more in an effective way than we did in the recent years. Thank you. Faleminderit, Erol. Padyshim pajtohem me konkluzën që duhet bëhet më tepër
do të merret më tepër për perspektivës ndërinstitucionale, edhe nevoja për me pas një mekanizëm koordinues ndërinstitucional që se si shihet si prezente. Të mos harrojmë edhe aspektet që ka të bëjnë me mandatin edhe me kompetencat institucionale, po edhe përkraja financiare për me realizu projektet, apo për me realizu, ose për me arrit, për me përmbush nevojat e komuniteteve të kthym edhe zhvendosur, mbetet si njëna prej sfidave themelore. Do doja tani të kërkoja prej të pas parasysh që kemi prezencën e avokatit popullit, faleminderit që na keni nderuar me prezencën e juaj, vetëm shkurtimisht them që Advancing Together në fazën e ripërtrirjes për dytin vit konsekutiv ka nënshkruar memorandum bashkëpunimit me zyrën e avokatit popullit në perspektivën edhe në çështjet që ka të bëjnë me të drejtat e njerëzit, po kryesisht për drejtat e pakicave dhe drejtat e njerëzve të zhvendosur edhe të kthymur. Zoti Qelaj këtu është prezent me neve dhe do doja, nëse është e mundur, të na elaboroj pak më tepër gjetunat e këtij raportit, me padyshim përputhen edhe me gjeturat e zyrës avokatit popullit, të pas parasysh sikur që është theksuar më tepër, ka raste kur zhvendosurit edhe të kthymit nuk i njohin drejtat e juaj. Unë e di që zyra juaj ka zyret fushore apo zyret rajonale, ta them kështu. A ka diçka që përputhet mes këtij raporti që përmend më herët edhe gjetëra e tyre për terrenit? Të pas parasysh që procesi i kthimit është mjaft kompleks edhe vështirësitë me të cilat ballafaqohen këto komunitete sigurisht që dalin edhe janë evidente edhe për juve. Sa respektohen drejtat e të kthymve? Është shumë me rëndësi me marrë një opinion për ju. Edhe si mendoni ju që duhet redukuar barrierat edhe lehtësohen procedurat lidhje me kthimin e pronave të uzurpuara? Për arsye se njëra prej sfidave themelore që përmendet edhe në këtë raport ka të bëjë me prona. Do doja një prononcim të juaj, mandej do të ktheheshim edhe në pyetje, se besoj që kemi edhe pyetje që veç kanë më rri prej slikos. Urdhëroni. Faleminderit për këtë mundësi. Unë në fakt derisa drejtoni po tregante ose po i shpaloste gjeturat e raportit, mendova që më lap pa tekst, sepse krejt ato çka unë kisha mi pregadit me i thonë u thanë. Kjo tregon edhe njerë se sa shumë përputhen të dhonat nga terreni dhe ato që paraqiten në raport. Unë po e nisi kështu këtë përgjigje timën, padyshim duke ju falenderu posaçërisht për ftesën, ju për raportin që keni nxjerrë, gjithashtu edhe rolin për fjalë që i tha dhe mundësinë që me qenë bashkë dhe me diskutu këto tema. Nëse i marrëm krejt të gjeturat që sot u thanë këtu, ne mujmë me bën një renditje të tillë dhe mujmë me i nda sfidat dhe problemet me cilat ballafaqohen sot të kthyerit në përgjithësi në procesin e kthimit, dhe këto mundohen në problemet që lidhen me qasjen e drejtësi, pra me mundësinë me u kthy në pronat e tyre dhe të drejtës që me rrugë gjyqësore me i realizu të drejtat e tyre për kthimin e pronë, pastaj edhe pjesë tjera gjithë përfshirëse. Më boni përshtypje diçka në raport që nuk muj pa e lexu, sepse besoj e përfshi në tërësi ato që unë kisha mendu me i diskutu sot, me një rresht shkruan që përgjithsisht shqetësimet kryesore të mbrojtjes dhe për të kthyerit kanë të bëjnë me strehimin, regjistrimin civil, arsimin dhe perspektivën e qëndrueshme sociale e ekonomike. Janë këto 4 shtylla që në vetvete përmbajnë krejt problemet me cilat sot ballafaqohen të kthyerit, pavarësisht cilës etni i takojnë ato. Unë personalisht prej momentit që jam në mandat, po dhe para meje avokat parardhës të me e kanë trajtu çështjen e të kthyerit, kanë bashkëpunu edhe me UNHCR-in edhe me organizatat të shoqërisë civile
për me mujt me adresu tek të gjithë të zhvendosurit rolin dhe rëndësinë që e ka avokati i popullit në procesin e kthimit, i cili padyshim gjithmonë kur vren se mund të ndërhyj qoftë në proces të ndërmjetësimit, qoftë përmes veprimeve tjera konkrete që lidhen me mbrojtjen e drejtave tyre nga kjo perspektivë, padyshim ka vepru dhe ka qenë afër të zhvendosurve, afër të kthyrëve dhe gjithmonë duke provu me i dhanë krejt ato që është mandati i tij. Mirë po, vrejet në fakt se jo të gjithë kanë këtë informacion për rolin e institucionit të avokatit popullit, pavarësisht faktit që ne kemi 7 zyra regionale të shtrira në tërë territorin e Republikës Kosovës, sa duket kjo ka qenë e pamjaftueshme për me mujt me depërtu tek secili qytetar që ka nevojë për mbrojtje dhe ka nevojë me adresu çështjen e tij ose të saj tek avokati i popullit. Në këtë drejtim, mendoj që është shumë e rëndësishme koordinimi ose ndërlidhja në mes të zyrës së avokatit të popullit, shoqërisë civile dhe agjencive që veprojnë në Kosovë me qëllim për me sqaru edhe rolin edhe përgjegjësinë që ka avokati i popullit në karshi krejt kërkesave që parashtrohen në zyrën e avokatit të popullit. Unë personalisht kam provu me kuptu në terren se si është situata. Këtë vit kam pas 2 takime publike në Obiliq, kryesisht e ndërlidhur me një temë e cila ka zgjuar shumë interes tek avokati i popullit, padyshim edhe të shoqënia civile, është adresuar prej jush si organizatë shoqënisë civile dhe UNASER-it, e që lidhet me pengesat që ju dalin të kthyrëve për të kthyer në pronat e tyre në fshatin Plemetin. Padyshim nga takimi që kam pas dhe diskutimi publik që kam pas me këtë lokacion, me këtë komunitet, unë kam marrë në përfundim se sa rëndësishme është trajtimi dhe qasja që duhet me pas institucionet edhe në raport me komunitetin pritës, sepse nëse ne nuk arrim me kriju një harmoni të ndërlidhur ose të ndërvarur në mes të personave që kthehen dhe personave që jetojnë në atë lokalitet, atëherë ne nuk kemi arrit me përmbush ose me përfundu punën tonë në mënyrën më të mirë të duhur. Rasti i tillë ka ndodhur në Plemetin dhe unë mendoj që nëse ne nuk marrim masa urgjente në drejtim të sanimit të kësaj situate, një problem i cili lidhet me kushtet për të kthyerit dhe si të themi veprimet që institucionet duhet me i ndërmarrë për me i ofru të komunitetit pritës investimet të tilla që mund të ndikojnë drejt për drejt në lidhjen e asaj harmonie në mes të kthyrëve dhe komunitetit pritës, ne po arrijmë me kriju dhe situata që pastaj po politizohen dhe skajshmërisht po marrin edhe dimension të një konflikti etnik pa qenë i tillë. Do thotë, fakti është që në atë komunitet nuk ekziston asnjë problem etnik, asnjë problem me të kthyrit, thjesht është prishja e balancit që është kriju në atë lokalitet dhe në rrethana të tilla, nëse nuk kemi kujdes në vend që të ndërtojmë diçka të mirë, ne po e shkatrojmë atë çka e kemi ndërtuar. Kjo duhet të jetë sinjal, alarm për krejt institucionet që në mënyrë të koordinuar të veprojnë edhe në rastet tjera. Lidhur me kthimin e pronave dhe drejt ose çasjes në drejtësi në përgjithësi, vendi ynë ballafaqohet me një situatë të vështirë dhe kjo nuk është konstatim që del sot, ky konstatim është thënë është përsëritur sa herë në një hulumtim që ka bërë avokati i popullit, por që është përputhur edhe me të gjetura të shumë organizatave të shoqërisë civile, del se për të përfunduar një procedurë gjyqësore në kontestin civil, mesatarisht duhen rreth 8 vite për me mbyll ciklin e të gjitha shkallëve në për cilat duhet kaloj një procedurë kontestimore civile
Dhe në rrethana të tilla ne nuk mund të presim zgjidhje të shpejtë nga sistemi i drejtësisë për rikthimin e pronave në mënyrë që zhvendosurit të kenë mundësi të kthehen në këto prona. Mirë po, unë kam vrejt një tendencë kohëve të fundit që ndoshta është zgjidhje alternative dhe përveç tjerash në disa komuna ose në disa regione prokurorit kanë inicu procedurat penale për uzurpim, procedurat të cilat mund të jenë në një periudhë më afatshkurtër dhe të zgjasin më pak. Por unë përfundimisht mendoj që zgjidhja për të drejtën në qasjen pronë dhe kthimin e pronave ish pronarëve ose pronarëve të cilëve ju ka uzurpuar kjo pronë, duhet jetë politikë strategjike vetë sistemi i drejtësisë për mos me lanë zvarritje të tilla, të cilat më vonë mund të sjellin deri tek konflikte në mes të qytetarëve tanë, pikërisht për shkak të zvarritjeve në procedurë. Në kohëve të fundit, unë bashkë me institucionin kemi arrit me ndërtu një komunikim më ndryshe me shoqërinë civile. Jemi në fazën e themelimit të një forumi i cili emërtohet Dialogu i Avokatit Popullit me shoqërinë civile, ku aktualisht janë rreth 20 organizatat të shoqërisë civile pjesë e këtij forumi dhe do të ketë shtrirje edhe me organizata tjera që veprojnë në Kosovë, duke i përfshirë edhe ato që veprojnë në për qendra tjera rajonale brenda Kosovës. Dhe po e përmendi këtë fakt për me tregu se sa e rëndësishme për avokatin e popullit është puna dhe koordinimi ose bashkëveprimi me shoqërinë civile me qëllim të promovimit dhe informimit të qytetarëve për punën që e bën si institucion i vetëm kombëtar, i cili në mandat të vetën ka mbrojtjen, mbikëqyrjen dhe promovimin e drejtave të njerëzit. Ky proces i formimit të këtij forumi po besoj ka me kontribu shumë edhe në temën për cilën ne sot po e diskutojmë dhe padyshim që sa më shumë qytetarët jenë të informuar për rolin dhe mundësitë që kanë me i mbrojtë drejtat e tyre përmes zyrës së avokatit të popullit, do të jetë në interes të adresimit çështjeve tek ne. Nëse e marrëm raportin vjetor të avokatit të popullit dhe shohim statistikat e rasteve që janë adresu tek ne, atëherë del se çështjet që janë adresu nga komunitetet në raport me komunitetin shumicë nuk janë në proporcion me numrin e banorëve ose numrin e rasteve që i kanë përgjegjësi të pasgjidhura në çështjet e tyre. Kjo neve na bën koshient dhe na bën edhe më të përgjithshëm që në këtë drejtim në vitin 2022 me vepru shumë fuqishëm me qëllim që me qenë prezent në çdo familje dhe kudo që paraqitet ose që ka interes për me adresu çështje ose kërkesa, ankesa tek ne, me pas informacionin e plotë se si mund me bë këtë adresim. Unë nuk du me zgjatë më shumë, po besoj që organizimi kësaj Tryeze, këtij debati, po edhe vetë raporti që ne kemi paranesh, paraqet detyrë për ne që me arrit me i zbërthy krejt të gjeturat nga ky raport, nga raportet tjera, nga raportet që ne vazhdimisht prodhojmë që të njëjtat mos me i lanë vetëm në sirtar si dokumente të cilat mund me na ofru informacionet të caktuara për temat që neve na intereson, por me i shëndru në aktivitete që sfidat me i tejkalu, me i gjetë zgjidhje dhe në fond ndoshta me shpresu që raportin vitin arshëm me qenë më pozitiv. Faleminderit shumë. Ju faleminderit juve. Po mjoftojnë stafit që veç pyetjet kanë fillu për me arrit. I kemi diku në kuadër platformës slido.com njoftimin për komente dhe pyetje, po të njëjtën kohë kemi në kuadër platformës Zoom diku rreth, përmirësoni nëse gaboj, diku rreth 50 apo 60 njerëz që janë të na përcjell në mënyrë hibride.
nëse në çfarë do kohë të mundshme shihni dikon që regjia që ngrit dorën, ju lutem të na njoftoni. Do të kthehemi prapë te paneli. Nëse jeni dakord, do ta ndëgjojmë edhe zemrën së ministrit në kuadër të Ministrisë Komunitetit dhe Kthimit, zotit Gazmend Salies. Faleminderit që na keni nderuar me prezencën e juaj. Gazmend nie znam da si ti odrastao u Gračanici, tako da imajući u vidu da ti je maternji jezik romski jezik, imajući u vidu da romski jezik, iako je ljudsko pravo i da iako svi ljudi koji žive na Kosovu imaju pravo da se školuju na maternjem jeziku, romski jezik ne postoji kao gradivo, da kažem, preko koje može da se uči. Tako da obratit ću ti se na srpskom jeziku. Šta misliš, koje su danas na Kosovu, kako na Kosovu mogu da budu dostupna trajna rješenja za povratnike? Čuli smo ranije od gospodina Erola Arduča skopski proces i inicijativu vašeg ministarstva za kreiranje databaze. Rečeno je da nije samo databaza kao element, nije samo tehnički element, nego treba da bude vezano za pravna pitanja. Takođe, pomenuto je u okviru izveštaja, takođe i u pitanju koje ste mogli da čujete ranije, izlaganje da treba više da se uradi u smislu planiranja i približavanja donatorskoj zajednici i možda bi bilo poučno da sa vaše strane da čujemo koje su teškoće i koji su budući planovi Ministarstva za povratak i zajednice i potrebu da se ugrade konceptne belješke u trajnom stanju da bi se rešavale trajna stambena pitanje. Koji su vladini planirani projekti i pomenuto je budžet donatorskih projekata kako bi ublažili situaciju i ponudili bolje uslove za trajanje rešenja. Izvolite, imate riječ. Poštovani Baškim, poštovani predstavnici međunarodnih i lokalnih institucija, hvala lepo, drago mi i čast mi je zadovoljstvo da sam danas ovde sa vama. Da samom početku prekrenem da odgovorim na ono što se me pita, da pohvalim tebi i tvoj tim na jako izvanredan rad i jako dobar izveštaj. Mislim da nekako sve imamo tu. Imamo jaku bazu, imamo jako temelj i manje više izveštaj govori o svemu onome zašto se svi mi danas koji smo ovde ili oni koji nisu ovde zalažemo, a to jeste stabilan povratak i omogućavanje ih raseljenih izbjeglica se vrate na svoje ognjište. Ono što bi na samom početku naglasio jeste da je dobro da danas 22 godine posle završetka konflikta mi govorimo o povratku. Govorimo o želji ljudi da se negde vrate. Direktor UNHCR je napomenuo fiktivno postavite GPS i želite da se vratite negde gde pripadate, negde gde želite da budete i svi mi smo tu da omogućimo tim ljudima da se vrate na svoje ognjište. A neminovno je da postoji želja za povratkom, neminovno je želja da mi svim njima nudimo ono što moramo da nudimo, to jeste stabilan povratak i održiv povratak. No, ono što mogu da kažem u svoje ime, u ime i ministra Rakića i celog ministarstva, jeste da nekoliko puta sam ministar i ja sam izneo da u procesu povratka jako je važno ono što je opet gospodin Erol rekao, neki tim, ja bih to nazvao timsko igranje. Ministarstvo za povratak i zajednicu u svom mandatu i svom zakonskim okvirima ima, ajde kažem, mandat da omogući povratak ljudima. Ama mi to ne možemo u smislu ako nemamo vas danas. Vi ne možete ako nemate nas. Jako je važno ono što je i Zaštitnik građana na malo pre citirao, jedan deo iz vašeg izveštaja, to je bezbednost, to je obrazovanje, to je socijalno-ekonomska, da kažem, ojačavanje zajednica. Danas, kada me pitaš
kako održati stabilan povratak Baške. Mi smo imali slučaj gospođe Dragice koja se vratila u Đakovici. I imali smo, da kažem, napade ili nedobrodošlicu zajednice na taj povratak. I onda ono što smo danas čuli, ono što danas govorimo, i da postoji ta želja, kakve signale mi šaljemo. Vidim da imate pitanje nekog Roma koji kaže 20 godina živim van Kosova. Ako mi imamo konstantne, kažem, ne napade, nego bezbednosne probleme za održiv povratak, onda mislim da imamo ozbiljan problem, da u nekoj toj hijerarhiji i radu, pored ministarstva, moramo tražiti odgovornost i drugih relevantnih institucija u ovom segmentu, da li su to Ministarstvo unutrašnjih poslova ili neke druge institucije vlade Kosova koje nude garancije za bezbednost, nude garancije za povratak. Ono što mogu da kažem jeste vezano za bazu podataka, da smo mi bazu podataka, odnosno, da kažem, preuzeli od kontraktora krajem septembra meseca i sada smo u fazi, da kažem, stavljanja u funkciju tu bazu podataka. U kontaktu smo sa kancelarijama za zajednice koji su, da kažem, ključni i iz vašeg grada, i iz našeg grada, jer su svi oni, da kažem, tu na udaru prvi, kada kažem na udaru da ljudi, raseljene lice, povratnici, građani za sve svoje probleme, a to najbolje vaš stav zna i stav ministarstva, da su kancelarije zajednice prva vrata na koje kucaju interno raseljene lice ili mogući povratnici. Ono što govorimo o nekim budućim projektima, o nedostatku investicija, o nedostatku, da kažem, financija, o nedostatku podrške povratka jeste da Ministarstvo zajednice povratak je u sklopu svojih, da kažem, budžetskih mogućnosti. Ono što dobijemo svake godine, naš doprinos i naš rad se vidi zajedno sa partnerima na terenu, ali je neminovno na ovo što si me ti pitao, da li postoji potreba da zajedno sa partnerima zatražimo od međunarodnih donatora i od kosovske vlade dodatne financije, dodatnu finansijsku podršku. To je neminovno jer sve znamo iz svakog ličnog iskustva da povratak nije da neko dobije kuću, nego povratak je održiv povratak kada mi napravimo put do povratničke porodice, kada dovedemo vodu, kada napravimo infrastrukturu, kada deci obezbedimo školovanje, kada ljudi imaju lična dokumenta i kada na kraju kraja omogućimo povratak. A za sve to potrebni su nam prijatelji, potrebni su nam saradnici. Ono što je gospodin Erol nekoliko puta napomenuo, ta koordinacija je neminovna i ministar Rakić je nekoliko puta napomenuo, i moja malenkost, da za proces povratka i integracije raseljenih lica nije dovoljno samo da ministarstvo sa partnerima UNHCR-om, Advancing Together, Ombudspersonom vodi, da kažem, vodi tu bitku u smislu vodimo put povratka. Nama je potrebno da se svi ostali priključi, svi ostali daju potpunu podršku da bi mi imali jedan održiv povratak i kako bi možda mogli već sledeće godine da govorimo o nekim možda pozitivnim aspektima sa vašeg izveštaja sledeće godine, a da nemamo, recimo, povratak problem kao što je problem u Đakovici ili nekih drugih. To kod mene za sada. Daću priliku i drugim panelistima. Hvala puno. Faleminderit Gazmen, nuk muj pa bë një koment shtes lidhur me këto. Besoj që gjithë neve që kemi sot këtu do pajtoshim që ka mundësi për me bo ma tepër. Dhe ajo mundësia për me bo ma tepër gjithmonë është e lidhur ngushtë me mundësit, faktikisht me kompetencat, bazën ligjore, por edhe vullnetin e mirë mi shty proceset përpara. Sfidat me cilat ballafaqohen jo vetëm të kthymunit, po edhe njerëz të zhvendosur, ty pas parasysh proceset e integrimeve rajonale. Ekziston nevoja sipas mendimit edhe po dhe gjetun atë raportit na shpihen ka ajo që duhet me bëj zgjidhje të qëndrueshme edhe integrim lokal për gjithë ata që janë situatë zhvendosjes. Kështu që
aty mendoj që ekziston mundësia gjithmonë, kjo është mendimi im, ndoshta do të pajtoshit apo jo, ekziston mundësia për me mbi ndërtu mbi bazën e koncept dokumenteve që neve jemi duke hartu. Gjithmonë të pas parasysh faktin që ekziston vullnet i mirë ndër institucional niveli qendror, por edhe nivelin komunal. Neve jemi ndjeni për shembull që projektet e RRK-s që janë financuar prej Komisionit Evropian, RRK 5-shive që është të implementuar, RRK 6-shi parashihet me ndodhë mbas 2 viteve. Kjo është një informatë që kemi mësu tash rishtazi. Dhe neve jemi ndjeni që nuk mundet me ndodhë një zgjidhje e qëndrueshme për zhvendosunit apo për të kthimurit nëse nuk ka bazë financiare pikë pari për me siguru banim e mandej për me punu në çështje tjera. Për me qenë kjo bisedë ma interaktive, ma keni përkujtu shumë mirë faktin që deri tash përmes platformës Liko kemi disa pyetje që unë do doja t'i hidhja këtu. Ju keni përmend përmes prezantimeve t'juja çështjet që janë sfiduese apo mënyra se si mund zgjidhen këto, po zoti avokat, ju për ma herët përmendën rastin e Plementinit dhe besoj që njëna prej pyetjeve këtu, thotë jam kthy në Plementin për komunës, më thojnë se s'pëlen kryetare me na marru shtëpiat, e unë kom ble pllacin aty veç më kthy apet Maqedoni, po thotë. Mandej njëna prej pyetjeve që lidhet me pronën, e dim që është sfiduese edhe çështja e pronave, pyetjeve prej të parave, thotë a mund të ofroj shtetit tokë në mënyrë që njerëzit kthehen. Unë pihedhi këto pyetje ashtu kështu që ndjeni lirin për me marrë fjalën aty se ku mendoni që mundeni me bo koment. Mandej kjo e fundit, si pyetje e tetë në fakt, keni thënë që të ndërtoni banesa kolektive për të kthyer, kur do të bëhen, ne nuk po pagujmë qera çdo ditë, kemi probleme me pronar. Sigurisht kjo ka të bëjë me rastet që janë kthy prej Maqedonisë të Veriut, edhe sfidat me cilat ata ballafaqohen, edhe sigurisht ka një nevojë për me u përgjigj. Urdhëroni sipas radhitjes pelot lirë për panelistat tanë për me bë ndonjë koment lidhur me këto, para se me vazhdu me Ministrinë e Pushtetit Lokal. Kështu në fillimisht du me sqaru diçka. E drejta e personave që kthehen përmes zgjedhjeve në banimin është një drejtë e garantuar. Bile në një analizë që kemi bërë del që është drejtë e garantuar kushtetuese kur flitet për të drejtën për lirinë e lëvizjes, aty është përcaktuar qartë që secili person, secili individ ka të drejtë me zgjedhë edhe vendbanimin e tij. Pra është një drejtë e garantuar, ligjore, kushtetuese, për cilën na as që mujmë me e diskutu se sa e rëndësishme është. Mirë po, ajo që unë kam vrejt në 2 takimet që kam pas lidhur me çështjen e fshatit Plementin, pse unë e vendosa në diskutim, unë i njeh sfidat me të cilat janë ballafaqur këta qytetarë, janë një numër i madh i ankesave që janë adresuar në zyrën e avokatit popullit. Ne jemi duke i trajtuar me shumë kujdes. Në fakt, arsyeja pse nuk kemi dalë deri tash me raport janë pikërisht fakti se ne kemi dashur me gjetë zgjidhje e jo me konstatu një gjendje faktike dhe me adresu ku ekziston, si themi në thojza faj, po kemi dashur me ndërmjetësu dhe me armë një proces të tillë ku ky problem do të zgjidhet. Ajo që kam vrejtur është që e drejta e këtyre qytetarëve që kanë ble prona në këtë lokacion është e drejtë e pamohueshme nga askush dhe as vetë kryetari i komunës dhe as institucionet tjera, as Ministria për kthim, përfaqësuesit cilës ka qenë në këtë takim, nuk e kanë mohuar një gjë të tillë. Janë çështje teknike që ndërlidhen me dhënien e lejeve dhe
rregullimin e planifikimit hapësinore e të lejeve tjera. Por ajo që kam vrejton, që është preja si shqetësim, e cilën duhet më adresu tek gjithë institucionet, është fakti që paralelisht me punën dhe mbështetjen që duhet me e bë për zhvendosurit, për kthyerit, në momentin kur vendosen në një lokalitet të caktuar, duhet me punu edhe me komunitetin pritës. Është e pamundur me kriju një kthim të qëndrueshëm, me kriju stabilitet të krejt aspekteve pa ekzistu gatishmëria e komunitetit pritës dhe bashkëpunimi me ata që kthehen. Nëse ne arrijmë me bë këta, atëherë është idealja e unë gjithmonë synoj me emri këta, sepse vetëm kjo ka me na garantu që ne jem të punu në mënyrë të mirë dhe në mënyrë të drejtë. Prandaj qytetari që ka adresu këtë pyetje, unë e kuptoj shqetësimin e tij dhe e inkurajoj me vazhdu betejën e tij, me i të kalu këto sfida dhe në fund me marr ato që ka është e drejtë e tij dhe nuk mund t'ja moha askush. Samo jednu stvar bi dodao da opet kažem u sklopu našeg mandata da Ministarstvo zajednice povratak radi na tim svim zakonskim aktima koji bi omogućalo i olakšalo ne samo povratak, nego i ono što si ti nekoliko puta Vaškim inicirao, to jeste mogućnost, da kažem, te neke financijske podrške za sve ono što treba. I na kraju ono što je preko potrebno građanima. I na kraju pomenuo si sam skopski proces kao regionalnu inicijativu, sam cilj tog nekog skopskog procesa na samom kraju da se možda i organizuje jedna donatorska konferencija gde bi, da kažem, radili ono što se kaže fundraising za interno raseljena lica. Ovo što se tiče, ono što je Zaštitnik građana pričao o Plemetini, o interno raseljenim licima, o problemima, ministarstvo svakodnevno sa vama, sa partnerima, prati rad na terenu, svesni smo problema. Ministarstvo je ovde napomenuo da imamo povratničke porodice koje žive pod kirijom, koji nemaju, trenutno imaju problema da plaćaju kiriju. Do prošle godine ministarstvo izašlo u susret tim porodicima, plaćao je kiriju. Opet kažem, mi smo tu da razgovaramo i zajedno sa vama pokušamo da pronađemo rešenje jer smo svesni problema sa kojima se te porodice susreću i za sve ostale probleme mislim da ministarstvo zajedno sa partnerima je spremno u svakom momentu da sedne i pokuša da pronađe najbolje rešenje, čak i u onim momentima kada bi mogla, recimo, lokalna samouprava da izda zemljište, da se napravi socijalna stambena zgrada, kao što je bilo priča sa prethodnim gradonačelnikom Špendijom Ahmetijem u Prištini. Znači, ministarstvo prati, tu smo i ja verujem da ćemo zajedno sa vama pronaći energije i pronaći novca da rešimo probleme interno raseljenih i povratnika ujedno. Toliko od mene. Hvala. Since we are talking about money, I can unavoidably mention the fact that the financial means are kind of precondition to pave the road to sustainable return and durable solution for the IDPs. There was also, in a context, Mr. Ombudsperson mentioned the fact that the receiving community, in whichever context, are a key element which could contribute to resolution of potential conflicts and anxiety in terms of reintegration of returnees and IDPs. I need to call for Madam Anna Rostocka. Am I pronouncing well your surname? Considering the fact that IAM works in partnership with the government and in a sense is most knowledgeable, one of the most knowledgeable organizations that work with IDPs and returnees, of course with other partners. Maybe you could enlighten us about the financial constraints. What is the picture there? Is there a low interest of international donors to support this process? Or
which are the impediments? Maybe if we would know what are the impediments, we could work more on how to overcome these kind of problems and challenges, and which would be the doable avenues that could support the region long-term socioeconomic inclusion versus, you know, the usual package of IGSR, which has been proved that is not that long-term solution for IDPs and returnees. Please, the floor is yours. Thank you very much, and thank you for this specific, tricky question, actually, a little bit, but I think a fundamental question. So let me start with the fact that, as the Ombudsman said, Errol and all of us, right to return is a fundamental right. And we should, all of us, actually strengthen our commitment, given the time that many people are waiting, have been waiting for the return, to strengthen our commitment to enable those people who would like to return to indeed do so. And as you have rightly mentioned, there is a number of efforts, there is a commitment, but still, could we do more? I think we could. Could we accelerate the process? I think we could. Do we still have a number of people waiting impatiently to be able to go back home? Yes. I participated in a Go and Inform visit to Serbia this year, just to inform myself and to have a little bit better awareness of the challenges faced by the potential returnee or displaced people. And what I noticed, not only that there are many of them who submitted several applications for return but haven't been approved so far, that's number one. But number two is also people who still have property issues. And when I remember a very positive story, actually, of a lady who lives nearby Belgrade now, and who was saying he was willing to go back to Prizren, and she has a flat in Prizren, but this flat is inhabited by another family, with whom she is in a very good relationship, meaning that this family allows her to go and spend a few days every year, so that she can kind of visit her family or her place of origin. So, but coming back to your question also on the financial resources and the commitment, as we are all committed, but I think that maybe our commitment has been a little bit weaker than it was in the past. And we can see it, even with the financial resources. They are there, but they are smaller. They are there, but are they deployed fast enough? Right, you mentioned 𝒂𝒑 and 𝒂𝒑, and I am aware that 𝒂𝒑 is actually the major platform for support with a generous contribution of the European Union. But then again, even if we talk of 𝒂𝒑, that's more a question of the future. Will there be a gap? Possibly. Will this gap be at the detriment of the returnees? Probably, because it will expand the period they're waiting. Will the reduced resources result in less people being assessed? Probably. Unless, of course, there are some complementary measures that could be taken into account. And I will start maybe with a few reflections. As you rightly mentioned, we have an advantage speaking daily with the beneficiaries, meeting the beneficiaries on a daily basis and hearing from their experience at different stages of the return, at the pre-departure, pre-return phase, when they get access, when they make their choices. And as Errol, I think, rightly said, there is a really need to make informed choices based on reliable and accurate information. Secondly, once they move, and how they adapt, how they reintegrate in the society. And when it comes to the housing, it has been mentioned by the Ombudsman and many others. Of course, access to land is an issue. And it makes many returnees actually in a very vulnerable position. Not only because those who have no land are somehow at the end of the line, but many of them made desperate decisions actually to buy land without having a guarantee
to be approved by the Commission and indeed get the assistance in terms of house building and so on, which might result in a situation where beneficiaries without very stable prospects of employment, job, and stable income find themselves in a situation where their financial commitments are maybe beyond their possibilities. Secondly, those who have no access to land, and now with the new law, I mean the law that has been changed maybe 2 years ago, if I remember correctly, now the municipalities cannot allocate land for individual housing, only for collecting housing, which there is a logic in it, of course, because same lands you can have more people getting roof, but on the other hand, there is a challenge in terms of financing, because it's of course more expensive, and also in terms of certain kind of ghettoization. Because if you build a housing and you put just, I don't know, Roma people there or just returnees there, and you put it at the outskirts of a town or of a village, there is a risk when it comes to the marginalization or a kind of ghettoization. There is a window open, and recent development of social housing gives a kind of, and the initiative by the Ministry of Environment and Infrastructure, I think that's the name, gives some kind of hope. But the critical thing is eligibility criteria, so that we make sure again that those who are absent, displaced somewhere, are also being taken into consideration and being eligible and being a kind of, I don't know, in kind of quotas to make sure that these persons are available. Because this is a much bigger amount of money, actually, that will be allocated to this particular initiative and would allow us also to address the issues like prevention of ghettoization and so on, because you would have people from different backgrounds. But again, key is not only to have the income condition, but also to have it when it comes to different groups, including minority groups. Second point, when it comes to the challenges faced by the returnees, I would like to mention, maybe that was mentioned by some of you and the Ombudsman, right to education by children and so on. You rightly mentioned that there are challenges, but I think what we should also take into consideration is the fact that children, in particular those returning from North Macedonia, they don't know any local language. Not only that they don't speak Albanian, but they don't speak any local language. And for them, access to school is really a challenge. Because sometimes when you have people returning from Serbia, or they usually settle in Serbian municipalities, or they settle in a way that at least primary school is available. While for those coming back from and speaking only Bulgarian, Macedonian, that's a different way. And there is no systemic approach also to language acquisition, so that these kids get support. I'm not mentioning the institutional approach to, in general, bilingualism and support for learning of official languages, but for those kids in particular. Around 40% of returnees are unemployed. It doesn't mean that they don't have not only stable income, but they have very limited opportunity to generate income as such. Interestingly, most returnees do not feel discriminated at the labor market. They feel they have same chances as the others, except for Roma people. That's a little bit different. But women, in particular, and I'm as the only woman in this panel, I kind of feel encouraged to mention it. Women are particularly disadvantaged because they usually have no formal skills, and they also not put in a front line. So whenever you have any kind of reintegration assistance or services, it's usually the man which is the one.
So if you have a package for the family, usually the man benefits from these packages. So what we're also proposing for the next phase of the RRK6 is actually to not talk about families or households, but talk more about individuals, so that we make sure also that women's needs are better addressed, and in particular, they access to training, vocational training, getting skills, and not necessarily putting them in boxes, like you have to make cakes, you have to, take care of some, like, female occupation by definition. And to address this, we need better coordination and cooperation, not just with the institutions involved in return, but in particular with institutions involved in labor market support, in activation, and so on. And in theory, we should avoid, like, duplication of funding. So if there is funding devoted to labor agencies, so returnees and IDPs should also have access to these services. And this is theory, because in theory, why not? They are like all others and they can use it. But in practice, they don't. They don't because they don't know. They don't because there is someone, they maybe need someone to coach them, to guide them, to create a kind of bridge between them and the labor officers. Someone who would know them, who would be able to empower them, so that indeed they take they grasp the opportunities that indeed exist. And it brings me also to the point where we look at the integration as such. What does it mean? That integration or reintegration, of course, is not just job. It's also, it has many different aspects. And we looked, when we looked at the life, we tried to do a kind of assessment evaluation of where our beneficiaries or where the returnees are. And we asked them also how often they socialize with people from their community. What is their life? I know that we had very little opportunity to socialize during COVID. All of us, we were kind of limited. But nevertheless, 36% around said that they socialize almost every day. But there were like 20% nearly who said either that they never socialize or that they socialize less than once a month. And this is, again, this looks much better for men, but it looks much worse actually for women. And it doesn't mean that they don't feel good in the community where they return, because many of them say, actually the majority of them, said that they feel very close for the community they live. And this is regardless the fact whether you are part of the majority of this in this community or you are part of minorities. That was no huge difference. But the difference would be when you look at the gender issues and when you look also in the areas where they live. If you live at the outskirts of the villages, of course you have very good relationship because you are like 10 houses and you know each other. When you live in a little bit bigger settlings, that's more challenges. And also for the sustainability of the return. 3/4 say that they would definitely like to stay where they are. Because this is also something that we always ask ourselves, right? People who return, do they want to return? Or do they want to settle? Or is it just to use the assistance and then maybe move away? And I think when we talk about sustainability of the return, it does not necessarily have to entail the imposure of staying where you are. Right? But we should create opportunities for these people so that they not like chased away, so that they don't feel a need to move again. And as said, most of them definitely would like to stay. However, 27% said that they would like to move somewhere else. And it's again, it all depends. And I think we shouldn't take things for granted. But what we should do is also to focus not only on facilitating the return, but we should also focus on creating conditions
for the reintegration to happen. And then we should remember that, again, reintegration, integration is not just one-way process. It's a multidisciplinary, and requires a multidisciplinary approach to this, and tackling the phenomena with a kind of dilemma that we always have. Shall we create separate programs, or shall we make sure that we include IDPs and returnees in the general programs? I usually tend to opt for the second option, but in this particular case, I would say that we still need more effort to create these bridges to make sure that otherwise displaced people and returnees are not kind of lost in the general bunch of people. Allow me also to make maybe one other remark when you mentioned about the rights of beneficiaries. I think one of the very important factors, and the Deputy Minister has mentioned the efforts of the Ministry to finalize the strategy, the database, which is of course key. But I think there is also the third element, which I find particularly important, and Sasha is laughing, looking at me, I think he knows already, is the appeal commission. Because right now, there is no mechanism for those who haven't been approved to apply against this decision. And I met a man, again, still displaced in Serbia, who's been waiting many years for return. He submitted several applications, and still he hasn't been approved, and he has no tool to apply against this decision. So I think this is also very key, and I really hope that we will have, I know it's in an advanced stage, and we're waiting actually, I think, for the Minister of Finance and Labour to appoint the representatives for the Commission. But I think this is also a milestone when it comes to the rights, protection of the rights of the returnees. Last but not least, also someone mentioned the child labor, in particular when it comes to Roma, Ashkali, and Egyptians. And I think it goes together with the rights to education and child protection and so on, and child labor. I think that there is a need also to coordinate, again, in different policies. In particular, maybe also with the counter-trafficking action plan. And I know that this is being developed, and the new 5-year plan, the meeting on this should be at the beginning of December. But I think this is also our opportunity, again, not only to address from the prosecution side and education, but to make also, to give tools to educators and to general public, raising awareness that actually child labor is trafficking, right? So that's also something that we need to understand. I stop here because I have an impression that I've been long already. Thank you so much. No, thank you for giving very valuable inputs in terms of detailed feelings of the people, because I agree fully with you with the fact that there are people that are long time waiting to be returned, but also we have a huge portion of people that are displaced within Kosovo that are still waiting to become part of the beneficiaries of return project. Duhet tash me u kthy tek agenda si përfundim për panelistëve, edhe po propozoj mandej me u fut në pjesën e komenteve. Di që jemi vonë. Ju falenderoj shumë njerëzve që na përcjellin përmes platformave që kanë pas dorime, por edhe ju falenderoj juve se po besoj që me padorim jeni të prit me bë pyetje dhe komente prej anës juaj, që mos më qenë kjo vetëm një proces i njëanshëm. Këtu kemi prezent zotin 𝒕𝒊𝒔𝒂𝒂, i cili përfaqëson Ministrinë e Pushtetit Lokal, përfaqëson Ministri Krasniqi, për arsye objektive nuk ka mujt me qenë prezent në këtë takim, mbram ka thirrë dhe ka tregu arsyen pse, edhe ka propozu fuqimisht me qenë sekretari i Ministrisë si personi kyç, i cili ndoshta do të mund adresonte çështjet
çështjet për cilat jemi duke diskutu. Zoti Berisha ka një kohë që është duke punu aty dhe me siguri do të mund të na drejtonte ka përgjigja, sidomos përgjigjat tek sfidat për cilat komunat ballafaqohen, e keni pas rastin për me ndëgju që personat e zhvendosun kanë sfidat e veta dhe nuk kanë prona, kemi persona zhvendosun cilat kanë probleme sociale, a mund të na tregoni ndoshta se si mund përfshihen gjitha këto nevojat për mos me qenë të prume në planet komunale, se si mund bëhet planifikimi i fondeve ndoshta prej anës komunës në mënyrë koherente dhe organizative mes në bashkëpunim me juve dhe edhe me partner tjerë. Çka mendoni se cila mund të jetë mbështetja që ministria juaj mundet mi ofru zyreve komunale për komunitetet kthim për me rrit rolin e vetë në procesin e kthimit. Të pas parasysh që nuk e kanë statusin e njëjtë me drejtorate komunale tjera. A është krijimi i një sistemi koordinime dhe me efektiv ndërministror para kusht për rritjen e avancimit, kemi pas rastin për me ndëgju. S'po du ma tepër për me unë ngarku, po me siguri do të shmoja shumë një pikpamje të juaj prej perspektivës një shërbyesi civil i cili njeh punën krahasu me subjektet politike dhe me lider partijak. Ju falenderoj. Faleminderit shumë. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje të praneshme. Fillimisht ju përgëzoj për raportin shumë detajum. Edhe me fol i fundin panel është mjaft vështirë sepse pjesa më e madhe e gjëra vetëm janë thonë, po do të mundohem të jemi shkurt edhe vetëm në çështjet cilat lidhen më shumë me fushën e ministrisë dhe të komunave, por fillimisht me lejeni të theksoj që për mendimin tim ky problem nuk ka gjetur zgjidhjen e duhur për arsye që deri më tani nuk ka qenë një prioritet. Dhe si prioritet nuk ka pasur një qasje strategjike, nuk ka pasur një strategji të caktuar. Edhe kjo ka bërë që edhe ndihma, edhe përpjekjet për zgjidhjen e saj të jenë në mënyrë të fragmentarizuar, mos të jenë qasje unike, ku donatorë ndryshëm, institucione ndryshme, kryetarë ndryshëm kanë propozuar veprime të ndryshme për zgjidhjen e problemit. Dhe ndoshta kanë zgjidhur pjesë caktuar të problemit mirë, po problemin tërësi ka mbet i pazgjedhur. Edhe në këtë aspekt mendoj që Ministria për Kthim dhe Komunitete, si Ministri përgjithëse, duhet ta merr rolin e liderit, si institucion lider, që jo vetëm ta kryej punën e vet, mirë po t'i shtyjë edhe institucionet tjera ta kryejnë punën e tyre. Në kuptimin e një presioni pozitiv te Ministria jonë, të komunat, të shoqëria civile, në mënyrë që ajo të jetë forca shtyrëse e zgjidhjes së këtij problemi, se në fund të fundit ajo është puna kryesore dhe vetme që ka si ministri. Pastaj për zgjedhjen e këtij problemit kemi edhe pjesën financiare, po edhe punën dhe përkushtimin që duhet. Dhe mendoj që në këtë kuptim pjesa financiare nuk është problemi më i madh. Problemi më i madh është puna dhe përkushtimi që duhet japet për zgjidhjen e këtij problemi, edhe rezultatet e vogla që vijnë. Domethënë, duhet shumë punë dhe përkushtim dhe rezultatet janë mjaft ngadalta dhe mjaft vogla. Duke u kthyer pastaj në puna e Ministrisë Pushtetit Lokal, që lidhet pastaj edhe me pjesën e pronave, pasi ne jemi edhe sponsorizues të ligjit për dhënien e shfrytëzimit të pronave komunale dhe mbikëqyrëm edhe pjesën e komunave. Natyrisht si ministri i kemi dhënë rëndësi pjesës së komuniteteve, jo vetëm në aspektin e kthimit, po edhe në pjesë të tjera në përmirësimin e jetës së përditshme. Kemi disa programe të cilat i ndihmojnë komunitetet. Vetëm këtë vit kemi ndarë mbi 1 milion euro për komunitete, bazuar në disa kritere të caktuara, ku i financojmë komunat për implementimin e projekteve që kanë të bëjnë me komunitetën. Pastaj kemi edhe grantin e performancës, ku e matim performancën e komunave, ku disa prej indikatorëve janë
edhe pjesa e komuniteteve të drejtat e tyre, funksionimi i zyrave, i komitetet për komunitete, e kështu të ngjashme. Tani jemi në procesin e programimit të një programe me jon habitatin, cilën po planifikojmë ta lansojmë në dhjetor, në mesi dhjetorit, ku do të hapim thirrje për komunat, ku projektet të cilat propozojnë nga komunitetet e ndryshme, duke përfshirë edhe komunitetet jo shumic, do t'jenë ato projektet të cilat do të investohen. Pra do t'jetë për herë të parë një qasje nga poshtë lart, ku do të investohen projekte të cilat vinë nga komunitetet dhe të cilat do të zgjidhin problemet të komuniteteve. Dhe në fund gjithashtu jemi duke implementuar tani një projekt të Bankës Botërore, e cila ka të bëj me të rinë në 10 komuna të Kosovës, ku fokus kryesor janë grupet e marginalizuara dhe komunitetet. Dhe këtyre grupeve do t'ju ndihmohet me nëngrante në aspektin e pjesës së punësimit. Duke kthyer te pjesa e mbikëqyrjes së punës së komunave, është prioritet i ministrit dhe i ministrisë, si dhe është në programin e ministrisë, rishikimi funksional i zyreve për komunitetet në komuna. Nëse e shihni buxhetin dhe stafin që ato zyre kanë, nuk është se nuk kanë një buxhet caktuar, sidomos edhe staf. Problemi është riorganizimi dhe roli që duhet ato të kenë. Dhe për këtë arsye, ne si ministri gjatë vitit të ardhshëm do të bëjmë fillimisht një studim të këtyre zyre, të shohim ku janë problemet dhe më pas do të dalim me disa propozime për ndryshime konkrete në funksionimin e këtyre zyrave. Do të kemi kujdes sepse kjo është edhe pjesë e kompetencave të anakët komunave. Po besoj që do të hasin në mirëkuptimin edhe të menaxhmentit dhe kryetarit të komunës që t'i fuqizojmë këto institucione shumë të rëndësishme për komunat. Duke u kthyer pastaj tek pjesa e pronës, si ministri ne kemi qenë sponsorizues të ligjit për dhënien e shfrytëzimit pronës komunale. Gjithashtu është hartuar edhe rregulloria për dhënien e shfrytëzimit pronës komunale, e cila në mënyrë shumë detajune e shpjegon procedurën se si duhet jepet një pronë shfrytëzim, një pronë komunale në shfrytëzim, dhe gjithashtu jep mundësi komunës që nëse nuk posedon prona për çështje të caktuar të interesit publik, të kërkojë prona nga qeveria, në mënyrë që ajo përmes vendimeve të qeveri ato prona të jap komunës në shfrytëzim dhe në përdorim. Edhe këto bëjnë pjesë edhe pronat të cilat janë në procesin, të cilat janë menaxhuara nga AKP-ja, por që deri më tani nuk kemi pasur një proces të suksesshëm të bartjes së një prone komunale tek komunat. Pra komunat, disa komuna kanë probleme me prona, po kjo do të ishte një zgjidhje shumë e mirë nëse do të kishte vullnet të gjitha palëve të angazhohen në zgjidhjen e këtij problemi. Ligji dhe rregulloria besoj që janë të mjaft të qarta. Ne nuk kemi hasur ndonjë problem nga komunat për realizimin e procedurave për dhënien e shfrytëzimit pronës komunale. Procedurat e njëjta duhet të përdoren edhe për banesat kolektive. Mirë po, gjithçka kthehet te ajo pjesa e fillimit te vullneti për punë, edhe për angazhim për të shtyrë proceset përpara, që nuk ka të bëj me pjesën ligjore ose me diçka formale, mirë po ka të bëj më shumë me vullnetin për zgjidhjen e problemeve të caktuara. Sido që tjetë, ne si ministri gjithmonë kemi qenë dhe jemi të gatshëm që ta ndihmojmë këtë proces, sidomos në pjesën e pronës, dhënien e shfrytëzimit pronës komunale, ku departamenti përkatës pothuajse në baza ditore i këshillon komunat se si të japen në shfrytëzim pronat komunale, për çështje tjera, sepse deri më tani nuk kemi pasur për çështje të banimit, mirë po nëse edhe këto kërkesa paraqiten, ne jemi shumë të gatshëm që t'i ndihmojmë komunat që të bëjnë zgjidhje të pronës, sidomos në aspektin procedural. Nëse ka ndonjë pyetje, do të shaj lumtur të përgjigjna. Faleminderit shumë. Besoj që tash kemi ardhur te pjesa
ma interesante që unë shumë e parapelqej, e që ka të bëj me pyetjet prej audiencës. E kur flasim për audiencën, flasim për organizatat ndërkombëtare që sot kanë pas kohë për me qenë pjesë e këtij takimit, organizatat vendore, shoqërisë civile, po pa dyshim nuk duhemi milion anash faktin që gjithë neve flasim si organizata që kuadrët mandateve tona punojmë me një kategori të caktuar të njerëzve, po nuk guxojmë pa e përmena dhe pa e shpreh faktin që sot do doja personalisht të falenderoj njerëz që janë zhvendosur, që kanë pas mundësinë për me qenë pjesë e këtij takimit. Pa dyshim, zotriu këtu prezent që është me neve di që përmes një kolege ton ka kërku me qenë prezent edhe do doja që t'i jepet mundësia teknike për me adresu audiencën. Faleminderit, përshëndetje. Është s'po ndëgjohemi. Jam 𝒂𝒂𝒂𝒄𝒆𝒎𝒆, nga fshati Klinavs, komuna Klina, takoj komunitet egjiptian dhe jam kthyer nga Mali i Zi. Për 2015. Jemi 18 familjet që kemi qenë të zhvendosur nga Mali i Zi në vitin 99. Në 2015 kemi jetu në kushte shumë të vështira, mirë po duke filluar me komunës që na ka dhënë toka dhe IOM-i, UNHCR dhe Ministria e Kthimit. Ne kemi rregulluar çështjet e banimit dhe jemi integruar në shoqërinë kosovare. Kemi 3 probleme që duhem me paraqit para juve. Shumica pa punë dhe jetojmë me social në kushte të vështira ekonomike. Punësimi kishte me ndihmu shumë, por në përmirësim të kushteve të jetës, pasi që kemi shumë fëmijë të vegjël dhe shpesh se murin në ambulantën e Klinës s'ka pediatër dhe ne nuk kemi mundësi financiare për të i dërguar të mjekët privat. Kërkojmë nga Drejtoria e Shëndetësisë që të na jep subvencione për vizitat në klinikat private derisa nuk ka pediatër në ambulant. Komunës Klinës. Kemi dhe një problem me transportin e fëmijëve në shkollat, pasi që nuk kemi cilët paguhen nga komuna, ka orar të rregullt dhe shumë fëmijë humbin orët të mësimit. Kërkojmë që të rregullojmë këto probleme për që kanë nxënësit. Ndonjë pyetje tjetër, koment brenda audiencës? Maybe you, please, Stefano. Do you hear me? Now, yeah. No, I wanted to thank the organizers, Advancing Together, UNHCR, and for the report and for the findings which I will go through. I mean, I don't have any questions as such. I have some kind of comments or some, let's say, messages to reiterate. And I agree with everything that was mentioned by the panelists. A lot of important factors. I mean, we recognize that the return is that the return level is low, and that we mentioned it year on year, and but the return, as was said, is not just it has to be a free and informed choice. And I'm not going to go
into everything that was already said, and the conditionality, of course, is very important. It's a 360-degree process, and a very hard one, and one which also we, as EU, we have been supporting. I just wanted to reiterate from our side the three things that were mentioned, and I wanted to address this to the government about the finalization of the strategy and action plan, because it's important to have this. I mean, I think it expired in 2018, if I'm not wrong, the last one. These documents are important to have, not that they're just documents, but also that we have somehow, as Errol mentioned, the way forward. Also the system database as well, the system management of information, that was also mentioned, and also the appeals commission. I highlight these three things from the, let's say, the technical side. From everything else, I mean, of course, it's complex, like everyone has mentioned so far, and the conditions need to be there, and from the receiving community. And I remember years ago, one of the returnees who I visited, he said, you know, I'm very grateful that the EU supported the funding of my home, but I cannot eat my home. You know, I need to be, you know, I need to live as well here. I need to have the dignified conditions. I need, like also the gentleman here mentioned the needs that they have. I mean, it's a very, there's one thing, because also coordination was mentioned, which I think is key, the interinstitutional coordination between the line ministries, and that this is not Ministry of Communities and Return are in the lead, but of course it requires the support of several ministries and the coordination with local, which is on the front line. I do remember that there was an interministerial working group specifically for return, and headed by, at that time, by the former minister 𝒂𝒂💔, and it also had, if I remember correctly, also the police were part of that because of the security aspect. But then after a while, I mean, I think it met for a while because I was participating in it, and then it discontinued. Not because of the Ministry of Communities and Return, but because of the participation or lack of participation from the other ministries. So I don't know actually what the reason was, but there was a kind of lack of commitment, which I think would be important to reinstate. I think that this would be needed as an interinstitutional mechanism. And yeah, I'll finish there. Thank you. Thank you, Stefan. Dikush tjetër? Zahvaljujem pre svega Rašković Silvija iz opštine Glina, šef Kancelarije za zajednice i povratak. Htela sam da se zahvalim na učešću i na pozivu. Mi jesmo jedna mala kancelarija iz jedne male opštine, ali mislim da dajemo i mi neki doprinos i vama i ovim što je izneo gospodin Bakrači izveštaju. Ne bi imala ništa da dodam, jer sve ono što je on ispričao je istinito na osnovu informacija koje skuplja iz regiona.
Htela bih da pozdravim sve. Sa Ministarstvom za zajednice i povratak imali smo odličnu saradnju, nadam se da ćemo je i dalje nastaviti. Zahvaljujem svim organizacijama i nadam se da ćemo i u budućnosti sarađivati, jer opština Klina ima veliki potencijal za povratak, imamo još uvek zahteva, naravno da zajednički ćemo da razmatramo uz pomoć svih organizacija relevantnih za to. I ovom prilikom, jedan od mojih povratnika je gospodin Fekaj, 2015. godine i gospođa koja je došla sa mnom 2011. godine. Želimo svima vama da se zahvalimo i nadamo se i u budućnosti da ćemo da sarađujemo. Hvala. Hvala i vama. Izvolite, gospođo. Fadil. Dobar dan, zahvaljujem se na pozivu i što smo ovde danas. Ja sam Gorica Bogićević, dolazim iz opština Klina, selo Drenovac. Došla sam iz kolektivnog centra iz Srbije kao povratnik 2011. godine sa svojom porodicom. Zahvalna sam tada i ministarstvu koje je vodio tada ministar Tomić i vladi Kosova, jer primaća zajednica nije htela da nas prihvati. U početku jako teško smo probili da se vratimo. Bilo je nas 7 povratnika, od kojih smo ostali naš 4. Posle toga, posle godinu dana vratili su se i drugi, od kojih neki nisu izdržali, vratili su se opet u Srbiji, a mi smo ostali tu. Moj problem, lično moj, a i nas 4 prvi koji smo se vratili, takav je program bio da su se kuće radile bez fasada. Pa tako da imamo problem zimi, treba nam mnogo drva i mnogo je hladno, jer to su neizolovane kuće, prozori već počeli da otpadaju. Snalazimo se kako znamo, šume su nam posečene većinom, tako da nam treba pomoć u tom smislu. A također imamo problem i sa vodom, zato što nam bunari nikad nisu očišćeni. Tu baš imamo problema sa vodom. Često nam se kvare motori i sami se snalazimo kako znamo i umemo. To sam htjela da istaknem i da se zahvalim vama što sam ovde danas. Hvala. Hvala vama i gospođo. Pyetje, tjera, komente, regjia, a kem prizumi diçka? Moramo da ih ispoštujemo. Apo ndëgjohemi? Unë po dëgjoj. Edhe na ty po të dëgjojmë. Urdhënoj nderuar. Faleminderit shumë. Për fillimisht pianisi me fol, faleminderit shumë që ku marr pjesë unë këtu me fol sonte me juve, edhe me aty që jeni prezent. Unë jam Almiri nga Ferizoi, Almer Kameri. E kemi bu kthimin për Maqedonisë 2014-2015. Na jetoj me qero, i veti 6 jam antar këtu me familjen time që jetoj. Na nuk mormi as poga për qero, as kur gjo nuk mormi, jemi 10 familje këtu që jemi me qero, dhe me që kanë orë për Maqedonisë. Unë nuk e di tash çka kanë me bu me neve këta. A mujnë me në ndimu për qira, e shka me bu, jemi pa pronë, pa sene, njerëz janë të dëru, pa hongër, pa pi. 10 familje. A i pronori i shtëpis, çdo moment vjen i li parët e qiras, të Rrymës edhe të Bërllogit. Unë si Almer Kameri,
qa po ka mundësi me ndihmu këtënve që e kanë opi Maqedonijës, pi ndihmojnë apetin me shoshni me sene, po nuk po del mo me ndihmu, e nuk pe di mo shka kina me bu, me tani. Unë e kërkoj për juve ndim nga ministria, nga unoceri, në unën e kam me borna e smut kështot me rol, nuk po dim shka me bu mo. Po dorëmi pa hangër pa pi. Unë tash t'ju lut na juve që të vini, të na vizitoni ku jetojmë na, edhe 10 familje këtu në Ferizaj. Ju kisha lut që në të vinë, në të na bojnë një strehim, se mo na nuk po dina shka me bu, edhe shumica i fëmijëve nuk shkojnë për shkolla, pse nuk kanë as në veshmallje, as kur gjo, qysh me shkune për shkolla. E ju e dini se qysh jetohet në Kosovë. E ju kësharut edhe juve, aty që jeni, dhe të na morin dhe me këtë punën tonë, se valloj, besoni, shumica kanë marrë vend në plemetin atje, pi familjes time, kanë blerë vend, edhe kur kanë ardhur tani ta që kanë punu me unocietin, i kanë thonë se s'pedu me cik me hemën, ka ardhur, i kanë thonë shit me vendin se mos mundjam ju marru shtëpi aty, se është vendin buci. Tani këta e kanë shit vendin, që aty ka kanë po të plemetin, e ta shka kanë me bu me ta s'pëdi, me marrë vend këtu në Ferizaj në Dubrovë, është shumë shtrejt. Në Ferizaj kushton 10.000 euro një orë i vend. Në Dubrovë kushton 6.000 euro një orë i vend. Këmi marrë ata pore, shka me posë pëdi, e ju këshalut me na marrë përsi për këtë punë që e kene na. Unë e ma shumë s'po di shka me punë. Ju falemderi shumë për juve. Falemderi shumë i nderuar për pyetje dhe për ndamjen e përjetimit tonë lidhur me këtë rast. Ndoshta dikush për ju do donë të shprej se këtu kemi raste që po përmendën në linjet pare kemi njerëz që janë zhvendosur, edhe që kemi njerëz që janë të kthymun. Gazmen? Posle ovog, kažem, emotivnog izlaganja ovog gospodina dečka, ovo ispada kao šlag na tortu na kraju. Svesni smo situacije, svesni smo izazova sa kojima se povratnici suočavaju. Unutar ministarstva smo preko svojih partnera, saradnika, tima upoznati sa ovim problemom i intenzivno radim na tome. Ja sam na svom izlaganju u prvom delu rekao da je do prošle godine ministarstvo izdvojio novčana sredstva da plaća kiriju za određen broj porodica. Nažalost, opet se vraćamo do onoga što si ti napomenuo, financije i mogućnost povratka. Imamo u izlaganju gospodina da ljudi imaju zemlje u opštini Oblić, odnosno u selu Plemetina. Ono što mogu da kažem ispred ministarstva jeste da ćemo zajedno sa svima vama pokušati da u što najbrži način vremenski pronađemo rešenje ne samo za ove porodice, nego i za porodice koji su se vraćeni, porodice koji imaju problema, porodice koji imaju problema sa opstankom, jer smo uvideli da ono što je kolega iz Evropske unije Stefan napomenuo malo pre, da ja sam to na samom svom kraju htio da kažem da nije dovoljno samo da ministarstvo odradi deo svog posla, nego u čitavom ovom sazivu povratka nakon nam je važno da lokalna samouprava, da ministarstvo zdravlja, ministarstvo prostornog planiranja, da svi mi budemo uključeni kako ne bi došli do ove situacije da ljudi bukvalno žive na ulicama, da bukvalno ljudi nemaju vodu, da bukvalno ljudi nemaju zdravstvenu zaštitu. Ministarstvo intenzivno radi na svemu ono što je u okviru našeg mandata i naših mogućnosti, ali svakako za rešavanje nekih izazova poput ovoga
sa Kirijom, mislim da nam je potrebna podrška i ostalih partnera kako bi pronašli adekvatno rešenje. Ovo je hitan slučaj i pozivam sve vas da se možda uskoro i vidimo i nađemo i razgovaramo da pronađemo najbolji način kako da pomognemo ovim porodicama, jer pogotovo u ovom vremenskom periodu mislim da je naša podrška njima preko potrebna. To kod mene. Hvala puno. Unë mendoj që shpesher në debatet tilla është mirë në fillim me i lanë pyetjet se na orientojnë edhe temat. Ndoshta janë njerëzit që janë kthyë dhe ata që janë në pozitë sot zhvendosur që janë ata që e dinë mas mirë ti situatën e tyre dhe sfidat me të cilat ballafaqohen. Çështja e punësimit në Kosovë është problem i krejtë shoqërisë, nuk është vetëm i një komuniteti, edhe për kundër faktit se janë të përcaktuar me ligj kuotat për punësim të komuniteteve. Mundohen, unë e kam pa mbas statistikave që në përgjithësi ka pas një vullnet me i zbatu këto kuota, por megjithatë është e pamjaftueshme për me mujt me i plotësu nevojat që i ka shoqënia për punësim. Edhe çështje tjera që lidhen me kërkesa ose me nevoja të jetës tonë përditshme, lidhen me vetë gjendjen sociale dhe ekonomike në cilat ndodhet vendi ynë. Pashmangshëm del përgjegjësi dhe kompetencë komunave me ofru shërbime dhe me ofru mbështetje për qytetarët në komunën në cilën gravitojnë këto komuna. Dhe unë me sa kam pa, komunat nuk është që kanë pas një prioritet, ose të themi nuk e kanë vendos në top prioritet çështjet e politikave sociale në adresimin e këtyre problemeve dhe problemeve tjera me cilat ballafaqohen qytetarët që jetojnë në këto komuna. Mendoj që është moment shumë i rëndësishëm me pa të nevojshme me i vendos në prioritet politikat sociale në nivel të pushtetit lokal. Në anën tjetër, mendoj që edhe Ministria për kthim duhet me qenë më shumë angazhuar me i shty dhe me i koordinu punët e vetë me kryetarët e komunave, sepse nëse nuk ekziston një koordinim i tillë, atëherë pashmangshëm ne nuk mujmë me prit edhe rezultat në përmirësimin e gjendjes përgjithshme ekonomike dhe sociale të qytetarëve tanë. Unë kaq kisha, nuk është në mandatin dhe në kompetencën time me fol më tepër për këtë çështje, mirë po besoj që në të ardhmen duhet me kuptu një gjë, ne duhet secili prej nesh si bartës të institucioneve me ja parashtru një pyetje vetes se sa ne po e pranojmë procesin e kthimit si diçka të domosdoshme dhe i cili duhet me ndodhë. Faleminderit. I fendej shumë, zoti avokat. Tash jemi në frymën e përfundimit takimit, po dhe nxjerrjes konkluzave dhe rekomandimeve për këtë Tryezë Rrumbullakët dhe në të njëjtën frymë doja të bashkangjitesha këtu, kam pas mundësinë kolegët e mia me bëni përmbledhje edhe çështjeve që janë ngrit pej frymës konkluzave dhe rekomandimeve. Është përmend shumë fuqizimi i besimit mes liderëve të institucional dhe futja e mekanizmit koordinues mes partnerëve. Edhe këtu është fol nivel komunal, është fol në nivel kuvim të koordinimi edhe fryma partneritetit edhe në nivel nderinstitucional është përmend, po të njëjtën kohë në mënyrë pashmangshme edhe ata që sponsorojnë edhe financojnë projektet që kanë të bëjnë me kthimin edhe me zgjidhjet që ndryshme për njerëz të zhvendosur, është përmend menaxhimi i dhënave jo si sistem, po si database ta them ashtu, po edhe nevoja për me përdor ato si teknologji, si mjet teknologjik i cili përmbledh në vete të drejtat edhe mbrojtjen e drejtave të njerëzve për të cilët jemi duke diskutuar. Nevoja për
adresimin apo thëmë përpidimin edhe përmbylljen e strategjisë kthimit edhe planit veprimit si nevojë apo si element motivues për donatorët në mënyrë që ato se çka shkruhet dhe çka parashihet në kuadër të këtyre planeve me qenë sponsorizume edhe që në mënyrë që të vazhdohet edhe rritja pse jo e interesimit për kthim edhe zgjidhje të qëndrueshme. është paraqit nevoja, më falni, për me rrit vullnetin politik, ngrit vullnetin politik për me i përkra projektet ekzistuese e me këtë kontekst është përmend çështja e hartimit koncept notave që është ndërtu në bashkëpunim me disa komuna. Krijimi i ambientit qëndrueshëm në mënyrë që drejtat e njeriut edhe drejtat fundamentale të jenë të respektueme, edhe këtu është potencu gjatë takimit, është potencu edhe komuniteti pranues me qenë pjesë përbamëse e këtyre lloj iniciative. Krijimi urave mes programeve, ta them kështu, është përmend fuqimisht mes programeve që përfshin edhe strukturat ekzistuese dhe jo vetëm si projekt, ta them kështu kushtimisht, i cili adreson çështjet e kthimit, po edhe gjetja e mundësive rrjedhëzimit, ta them kështu kushtimisht, me programe tjera sikur për trit, për gratë, edhe projekte tjera që në përmend edhe prej Ministrisë Administrimit Pushtetit Lokal. Në farë mënyre është potencu dhe fakti që Ministria e Komunitetit të Kthimit duhet me pas rolin e udhëhec në këtë proces dhe jo vetëm, po në bashkëpunim me ministritë tjera të linjës, duhet me qenë gjendje për me identifiku dhe edhe me adresu çështjet që kanë të bëjnë me të kthimit, po në veçanti edhe me fëmin, për arsye se është përmend në kuadër të raportit tonë edhe çështja e përdorimit të fëmijëve në punë. Rishikimi i funksionalitetit të zyreve komunale për komunitete është përmend nga Ministria e Pushtetit Administrimit Lokal. Edhe këtu mbesim mbrapa asaj si organizata shoqërisë civile me përkrah dhe me qenë në gjendje me ndihmu, me dhoni spaku inputet tona një vizion se si mendojmë neve që do të duken këto zyre treja. Prej audiencës është përmend edhe fakti që në kalumen ka ekzistuar një komitet ndërministror në mandatet kalum në kuadër të ministrive që ka organizu Ministria e Komunitetit dhe Kthimit. Ndoshta kjo mundet me nxjerrë si konkluz. Bashkëpunimi, investimet për bashkëta, CCC, dhe qasja në pronë. Prona është drejt si njëna prej sfidave themelore që i shërben si parakusht për prej kohës kur dikush shpreh interesimin, shumë do më thonë a ka pronë apo nuk ka pronë, a është prona e tij e okupume, uzurpume apo jo. Është përmend prej ministrisë, prej sekretarit Ministrisë Pushtetit Lokal që alfa dhe omega i cili jepet aprovimi, po duhet më inicu, do më thonë për çështjet e dhënie shfrytëzim pronave publike është Ministria e Pushtetit Lokal, po duhet që kjo punë më inicu proceduralisht prej komunave, e për me inicu këtë punë, komunat duhet me pas vullnetin politik pikë e parë. Edhe harmonia, koherenca, ta them kështu në vazhdimsi, që këto janë gjëra që unë sado pak zbashku me ekipin, kolegët e mia, kemi arrit me i përmbledh, nëse ko marru diçka i lutem plotësoni. Nëse jo, unë do ju ftoja edhe do ju falenderoja për që keni pas durimin me na ndëgju, e di që është vështirë, e di që keni agendat shumë ngarkume, me një falenderim veçantë UNHCR-s, Avokatit Popullit, Ministrisë Komunitetit të Kthimit, Ministrisë Pushtetit Lokal dhe IOM-it dhe gjithëve juve, do ju ftoja na bashkangjiteshit për drejt. Një falenderim e veçantë gjithmonë shkon për
përkthyesit, pa të cilët s'kemi mujt me komuniku, jo vetëm këtu mes nesh, po dhe me platformën Zoom që kemi pas. Ju falenderoj gjithve deri herave tjera. Gjithë mira.